Nga lufta ndaj fetos, mesazhet për Izraelin, Kosovën dhe rajonin deri tek dhurata e Turqisë e dronëve kamikaz për Shqipërinë ishin pjesë e deklaratës së përbashkët për shtyp të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministit të Shqipërisë Edi Rama. Tre marrëveshje bashkëpunimi u firmosën, ndërsa pasdite presidenti Erdogan pruron xhamin e namazgjas pa praninë e kreut të komunitetit musliman. Ndër të tjera në vim në ditarin e pasdites ju ftoj të ndiqni. Kreu Demokrat Berisha e cilëson një ngjarje të veçantë inaugurimin e xhamisë namazgjas, ndërsa dënon ndërhyrje politike në besimet fetare dhe në komunitetin musliman. Një herësh Berisha risjell në vëmendje faktin se ndërtimi i xhamisë nisi në vitin 2013 pasi qeveria e Partisë Demokratike i riktheu tokën e konfiskuar nga regjimi komunist i komunitetit musliman, të cilën e pengoi për 11 vite Edi Rama si kryetar bashkie. Individët që punojnë në formalitet janë ata që kanë bërë më shumë kërkesa për kredi. Sipas një studimi të mikrofinancës shqiptare, shqiptarët marrin më shumë kredi për shpenzime mjekësore dhe arsimore. Shefe grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila e ka quajtur të fabrikuar bisedën e publikuar me saj dhe terroristit Mila Radojçiç. Mes përplasjeve në kuvend, ajo akuzoi opozitës se po tenton ta linçojë dhe të largojë besueshmërinë e qeverisë Kurti. Uragani Milton ka mbërritur në tokë në Florida duke sjellë tornado, përmbytje dhe rrezik nga stuhit. Më shumë se 2 milion shtëpi dhe biznese janë pa energji elektrike. Dhe së gjithë, juftoj të na ndiqni në ditarin e pasdites në ADYCNN, do t'jemi së bashku për gjatë 3 orëve në vazhdim, unë jam Bruna Çifliku. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ndodhet në Tiranë këtë të enjtë në një vizitë zyrtare ku përfundon me inaugurimin e xhamisë namazgjas. Ai u prit në aeroportin e Rinasit nga zëvendës kryeministra Belinda Balluku dhe ministrat Igli Hasani dhe Ervin Hoxha. Takimi i parë Erdogan ishte me homologun e tij shqiptar Bajram Begaj në presidencë, pas një takimi tet-a-tet u vijua me takime dypalshe. Menjëherë më pas presidenti turk dhe delegacioni që e shoqëron u takuan në kryeministrin me shefin e qeverisë Edi Rama. Presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdogan pas takimit me kryeministrin Edi Rama zbuloi se i ka kërkuar që të vijoj luftën kundër asaj që ai e quan organizatë terroriste që drejtohet nga kundërshtari i tij politik Fethullah Gülen. Në deklaratën e përbashkët për mediat, Erdogan u shpreh se tre marrëveshjet e nënshkruara diktojnë luftën kundër fetos. Nga ana tjetër, Rama në fjalën e tij u përqendrua tek çështjet ekonomike, ku theksoi se mes Turqisë dhe Shqipërisë volumi i shkëmbimeve tregtare do të arrijë në 2 miliardë dollarë. Ne i shohim nismat tona në fushën e tregtisë dhe investimeve si hapa që do të rrisin mirëqenien e popujve tanë. Në këtë kuadër, ne vazhdojmë përpjekjet tona të përbashkëta për të arritur vëllimin tregtar në 2 miliardë dollarë në fazën e parë kjo. Ne gjithashtu do të ofrojmë mbështetjen e nevojshme për të përmbushur nevojat e forcave të armatosura të Shqipërisë, partnerit ton strategjik dhe alatit ton të NATO-s në fushën e pajisjeve ushtarake dhe trajnimeve ushtarake. Ne diskutuam edhe çështjen e luftës së përbashkët kundër organizatave terroriste, veçanërisht kundër fetos me mikun tim të dashur kryeministin Zoti Rama. Shpresojmë që ta vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efektive përmes vendimeve që ne kemi marrë sot. Niveli i shkëmbimeve tregtare mes Turqisë dhe Shqipërisë nuk e pasqyron ashtu siç duhet potencialin mes dy vendeve. Dhe sikundër dëgjuat dhe nga ai vetë, ambicia jonë është që sa më shpejt ne të arrim tavanin e 2 miliard eurove. Unë e çmoj posaçërisht dhuratën e presidentit sot në këtë kohë të trazuar kur bota ka marrë një drejtim të çuditshëm për ta thënë me një fjalë të butë për t'i dhënë ushtrisë Republikës Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz.
është një dhuratë që nuk duhet të shqetësoj askënd se kë do godasi Shqipëria, por besoj që është një dhuratë që përmban brenda një mesazh shumë të qartë të Republikës Turqisë në raport me këtë marrëdhënie, që Shqipëria është e pagoditshme. Vetë qëndrimi i fundit i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në këtë vizitë disa orë në kryeqytetin shqiptar në Tiranë do të jetë xhamia e Namazgjas, ku ai pritet ta inaugurojë atë, eveniment që do të ndodhë disa çaste më pas në të cilën ne do ta ndjekim drejt për drejt. Por do të shkojmë në këto momente aty ku ndodhet gazetari ynë Arment Pire, i cili ndodhet brenda xhamisë së Namazgjas për të na përshkruar më mirë se çfarë po ndodh aty, gjithë atmosferën sigurisht duke ilustruar edhe me pamje. Të përshëndes Arment. Atëherë jemi pak momente, le themi, para nisjes së ceremonisë së inaugurimit. Na përshkruaj pak çfarë po ndodh aty. Atëherë ka qenë një radhë gjatë jashtë xhamisë së Namazgjas të shumë qytetarëve, besimtarëve, të cilët donin patjetër të ishin në këtë eveniment mjaft të rëndësishëm të hapjes së një prej objekteve të kultit fetar, objekteve muslimane më të mëdha në Ballkan, jo vetëm në Shqipëri, dhe padyshim radha ishte e gjatë për të hyrë në xhamin e Namazgjas. Ti kemi hyrë po ashtu, janë shumë besimtarë të cilët janë të pranishëm në oborrin e xhamisë së Namazgjas, një ambient goxha i konsiderueshëm dhe i madh që ka një numër kot të lartë të besimtarve, por dhe qytetarve që kanë zgjedhur ta ndjekin inaugurimin drejt për drejt nga xhamia e Namazgjas. Si fillimisht u bën disa përshëndetje të para nga zyrtar të qeverisë dhe fondacionit turk, por dhe ata të komitetit musliman shqiptar me në krye myftiu në Gazmend Teqaj, i cili pati disa përshëndetje dhe leximet të ajeteve nga Kurani dhe po vijohet edhe tani aktualisht me të njëjtën procedurë, dhe më pas do të jepni me fjalët e rastit të përfaqësuesve të qeverisë turke dhe shqiptare, ku padyshim do të jetë vendi për fjalën e presidentit Erdogan dhe Edi Rama. Siç mund ta shikoni, oborri është relativisht i tejmbushur me qytetarë të cilët kanë qenë padyshim kurioz prej vitesh tashmë që të kishin dhe të përuronin një xhami të tillë. Është një xhami e cila ka një sipërfaqe të konsiderueshme, afërsisht mbi 2500 metra ndërtim dhe një kapacitet afërsisht deri në 5000 vende price për sa i përket besimtarëve gjatë një falje. Vlera e ne kemi diskutuar, aktualisht ka qenë një investim afërsisht 30 milion euro i fondacionit të turk dhe tani do të lihet në menaxhim të myftinisë së Tiranës, ku duket se myftiu Gazmend Teqa është përzgjedhur si personi më i pranueshëm për të dyja palët dhe nga komuniteti musliman shqiptar, por dhe nga qeveria turke. Kështu që evenimentet të tilla janë padyshim të rëndësishme. Unë do doja që të shkëputesha pak për të marrë disa komente të besimtarve, cilët padyshim e kanë pritur që të kenë një performancë të tillë dhe një paraqitje të tillë. Patjetër, mund marrësh kontrolin dhe sa të realizohet teknikisht Armand. Si keni pritur hapjen e xhamisë së Namazgjas? U bën afërsisht 9 vite, të cilat me thënë drejtën ne kemi pas pikë dobët në inaugurimin e kësaj xhamie. Edhe se unë kam marrë pjesë edhe në rastin kur janë futur themelët. Kam qenë prezent para presidentit Erdogan në atë kohë, mund këtë vend ku është xhamia sot. Këtu ke sheshi para se ka rëndësi një objekt i tillë të kultit fetar për muslimanët në Tiranë. Ky është më rëndësishmi objekt fetar në Shqipëri, ose më mirë thënë edhe në Tiranë. Në Tiranë për para, përsi e se të duka që problemi matë mungesa e kultit e objektit të kultit. Dhe me këto nërtim, them që do zhidhët një problem shumë i matë që për muslimanë si ta, e Tiranës, në veçanti. Ka pasur disa, le temi, diskutime edhe në përgjithësi sa i përket përfaqësimit. Do tjetë një imam turk apo shqiptar për juve si besimtar? Më të madh me atë më të madh është që është gjithë personi i duhur në vendin e duhur. Pra, miftiu? Miftiu Tiranës. Është njëri kompletuar. Është njëri jo ambicios, është njëri që lufton për fejën islame me të drejtë, me meritë. Është njëri që e meriton, shkurt më vetë, e meriton këtë vend. Edhe kjo xhami e meriton atë person për të drejtë. Dhe të vini të faleni shpesh këtu apo ku të mundeni? Në shumë i të rastet do vim, por unë me thënë drejtën kam një xhami që kam ndërtuar vet, edhe ke rruga Sirikodra, edhe shumë i të rastet do falem atje se kam xhamatin tim.
por do t'i kushtoj rëndësi edhe kësaj xhamie. Falenderoj, Alexon. Falenderoj edhe për ju. Një le të themi pritje dhe një padyshim një kënaqësi e madhe për sa i përket besimtarëve, nuk e di do të tentoj edhe dikë tjetër nëse mund të na përgjigjet nga besimtarët musliman. Përshëndetje. Jeni nga Tirana? Po. Si keni pritur hapjen e xhamisë namazjas? Po, falenderoj shumë mirë. Edhe është një diçka për ne muslimanët që jenë dyrë të hapër për të falur. I mungon të Tiranës një ambient të shimat? E mërgullushme. I mungon të Tiranës një ambient të shimat? Po, mungon. Është mirë që shtonë dhe ma shumë gjamië, se edhe të rritë kanë fillu me mashallah me më falë. Të mua kam shpikit së sërën e trenit, aty s'kemi gjami, është mje që të bëtë në gjami të afrë. Nuk keni përjetuar edhe shëmbjen dhe ndërtimin e gjamive, pra dy sistemet në Shqipëri. E kam, po. Si shikoni të shqipëri? Nuk kam qenë në kohë 10-11 vjeqë, edhe në marim susja, ku shëmë gjamia, me mua ata drasë, ata, edhe unë më qefë faktikisht, dërë i gjyshë të më thyrë. Edhe hika, me më boni vredje, tha të vish, si janë sprindin. Po sot që përjetoni një liri fetare, së në mos në Shqipëri, që ka shuhet për një bashketes të jashtëzakonshme fetare, si ndihen një komunitet? Urdhani, ja. Si ndihen një komunitet, kur në Shqipëri ka një bashketes fetare dhe ka, le temi, ndërtime të reja dhe objekteve të kultit? Kjo është gjë më e mirë, se më thashmë dhe shqiptarët, trit po vinë sa më shumë, kjo e një gjojë më mirë se në Shqipëri 75% jemi muslimanë. Faleminderit, takzoni. Nga keni ardhur? A kom leje më uli? Pa tjetër, po nga keni ardhur? Nga Vora. Nga Vora? Po. Si e shikoni hapjen e xhamisë së namazgjasë, e kështë pritur? Po, me knajsi kam ardhë, këtë vërëjtoj ambientin tu, shumë i knajgjur për organizimin që kanë bo. Presim të nadalë të që presidentit tuk. Keni nëjë simpatit dhe qanda, po? Jo, thjesht për organizimin që ka bua dhe për kontributin që ka dhonë për këtë xhami. Sa e rëndësishme është një kontribut, sa e rëndësishme është një kontribut i tillë? Për sa i përket përfaqësimit dhe ndërtimit të një objekti për gjithë besimtarët. Bëhet fjalë për një vend pritje afërsisht 5000. Po. Shumë e rëndësishme. Është objekti më i madh në Ballkan. Kështu që fal kontributit shteti turk është bërë kjo punë, me financimin e tyre. Faleminderit. A, gjithashtu. Ishin këto disa nga komentet e para Bruna, pa dyshim që ka qenë një pritje gjatë dhe vetë mëftiu Gazmen Peqja në një komunikim me rrjetet sociale pak minuta më parë, shprehu pikërisht të njëjtën gjë. Pra ishte një pritje për afërsisht jo vetëm 9 vjet që ishte xhamia namazjas si proces ndërtimi, po afërsisht 3 dekada, duke pasur parasysh që pas kohës së le të themi rrëzimit të diktaturës komuniste në Shqipëri, ku nisën edhe më pas rindërtimi i objekteve të kultit, por më rëndësishtja rindërtimi apo ngritja e objekteve të mëdha sa i përket përfaqësimit të besimeve vendetare. Ju kujtojmë që kemi selinën kryq gjyshatës botërore të bektashizmit, kemi katedralen katolike Shumpalli dhe katedralen ortodokse Ngjallja e Krishtit dhe xhamia namazjas padyshim plotëson atë kurorën e bashketesës fetare në Shqipëri, sa i përket edhe vendfaljeve. Për të cilën Shqipëria ndihet krenare, që ka këtë harmoni fetare arment, edhe diçka për sa i përket të gjithë ceremonisë. Sa pritet të zgjas, më the pak më herët që pritet sërish të flasë presidenti turk, do të mbaj një fjalim aty, po tjetër, mëftiniu, do mbaj një fjalim? Presim që të ketë një përshëndetje për gjithë besimtarët dhe qytetarët që janë pranishëm në oborrin e xhamisë së namazgjas. Bëhet fjalë ndoshta për 10 apo 15 minuta, pra është planifikuar një orar rreth orës 17:00 16:30 deri në orën 17:00, më pas pritet që presidenti Erdogan të ketë lëvizje të dalë pra nga Shqipëria, duke qenë se do të jetë pjesë e një turi takimi tashmë që kemi mësuar edhe në shtetin e Serbisë për të parë le të themi gjithë politikat e tij dhe qeverisë së tij. Kështu që ne do të presim, do të jemi këtu padyshim kur të kemi edhe komunikimet e mëtejshme, por është pra planifikuar pikërisht kjo gjë që nuk do të ketë zgjatje të gjata të ceremonisë. Pra do të jetë një ceremoni e shkurtër, pak minutëshe,
nuk e di, ndoshta mund ta plotësojnë 1 orë 6 minuta, por do të shohim se si do të jetë organizimi pasi vetë presidenti është fituar në lëvizje si. Mirë, Armand, edhe diçka, sigurisht që besimtarët kanë pritur vite me radh për shtëpinë e tyre të re. Të besimit, të kultin fetar, xhamin e re të namazgjas, e cila sot hap dyert, por ka kaluar jo pa debate dhe pa diskutime, çështja e menaxhimit dhe administrimit të xhamisë së re të namazgjas. Çfarë dihet deri më tani? Është e vërtet, në fakt, pengesë, le të themi, edhe pse zyrtarisht nga ana e qeverisë turke është thënë edhe më herët në takimet që ka pasur presidenti Erdogan apo dhe ministri i jashtëm Hakan Fidan në Shqipëri, se lufta ndaj organizatës feto dhe atyre të cilët kanë zaptuar sipas tyre Komitetin Musliman Shqiptar është një çështje shumë e rëndësishme përveç qeverisë turke, por edhe për hapjen e xhamisë namazjas. Dhe pikërisht ka qenë ky konflikt i brendshëm mes le të themi çështjet politike, por që padyshim lidhen edhe me ato fetare. Është përzgjedhur që kryetari i bordit të administrimit jetë pikërisht myftiu i Tiranës Gazmen Teqa, por shoqëruar edhe nga një imam turk. Megjithatë, unë kam biseduar edhe me përfaqësues të fondacionit turk, që cili do të jetë ka bërë pjesën e le të themi organizimit të gjithë atyre aspekteve të humbura, qoftë për nga ndërtimi, qoftë për nga mirëmbajtja deri tani. Dhe është komunikuar që imami turk mund të ketë vetëm faljen e namazeve, që do të thotë unifikim, do të duhet është duke mbajtur në themi faljen e cila është në gjuhën arabe, pra është në gjuhën unifikuese për gjithë besimtarët musliman dhe nuk ka le themi kompetenca të tjera të shkuara sa i përket ligjëratave, të cilat mbahen zakonisht ditët e premte apo në një ndryshim si ditët e xhuma, dhe aty do të jetë pikërisht përfaqësimi nga ana e imamit shqiptar, pra myftiu të Shqipërisë. Padyshim xhamia do të ketë dhe administrim tjetër sa i përket restoranteve, sallave të le të themi konferencave, por edhe të librarive, kështu që do të jetë le të themi domosdoshmë një grup menaxhimi i dy anshëm, por besojmë se në rrugë jo zyrtare, jo të konfirmuara totalisht bëhet fjalë për le të themi një sy apo një dorë që Erdogan lë në Shqipëri me anë të një imami për të parë pra, një menaxhim të dy anshëm shqiptarët turk në xhamin e namazjas. Shqiptarët turk, por se si do të funksionojë dhe sa kjo do mbetet? Përsa i përket për shumë faljes së Bajramit të Madh, kush do ta drejtoj? Patyshim falja e Bajramit të Madh, besojmë se do të jemi sërish në sheshe apo në bulevardin Dëshmorët e Kombit për numrin e madh të besimtarëve që marrin pjesë në atë ditë të rëndësishme. Kujtojmë që janë dy nga festat kryesore dhe të vetme të besimtarëve musliman, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami, dhe një xhami me afërsisht 5000 banor, padyshim që nuk i përmbush kapacitetet e faljeve të Bajramit. Kështu që do të jemi sërish në sheshe, por xhamia e namazjas padyshim do të shërbejë për shumë aktivitete tjera, për shumë le të themi falje të tjera, kujtojmë për shembull gjatë muajit të Ramazanit, falet teravit që njohen ndryshe si disa falje shtesë për te 5 vakteve që besimtarët musliman kanë, dhe janë disa le të themi falje të shtuara që padyshim mbledhin shumë besimtar musliman, për të cilat ka nevojë që edhe në ndikuar nga kushtet atmosferike të ketë ambiente më të mëdha. Megjithatë, besojmë se menaxhimi në shumicën e përqindjes do të ngelet palës shqiptare, duke qenë se komunikimi i drejtë për drejtë me besimtarët do të jetë pikërisht në ta. Thënë kështu, edhe diçka e fundit, Armand, pra menaxhimi më së shumti do të jetë i palës shqiptare, që do të thotë xhamia e re e namazjas është brenda jurisdiksionit të komunitetit musliman shqiptar? Padyshim po. Padyshim po, ishte kjo pikërisht pranimi që Komiteti Musliman Shqiptar bëri. Padyshim çdo institucion, çdo godinë që ngrihet, ndërtohet, duhet kaloj fillimisht në regjistrimin e Komitetit Musliman të Shqipërisë dhe njohjes së saj. Çdo kush mund të ndërtojë një objekt e cilëson si xhami, por nëse nuk merr licencimin apo njohjen e duhur nga ana e Komitetit Musliman Shqiptar, që njihet si bashkësia zyrtare e përfaqësimit të muslimanëve në Shqipëri, padyshim që nuk mund të lejohet hapja apo zhvillimi i aktiviteteve të saj, pasi në raste të kundërt mund të marrë le të themi. Por dhe kjo e ka një por dhe një pikpyetje, Armand, përderisa në ceremoni nuk do të jetë kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar. Është pikërisht për faktin e le të themi mos marrëveshjeve që ka qeveria turke dhe përfaqësuesve të Komitetit Musliman Shqiptar, i cilët ende
edhe këtë e them si burim jo të konfirmuar zyrtarisht, por mund të qim edhe të dhënat janë të shpallu persona non grata në Turqi të cilët nuk mund të hyjnë në shtetin turk. Dhe padyshim nëse Turqia nuk jep ose nuk i dëshiron si persona, nuk mund të ketë edhe le të themi një prani. Por është bërë pikërisht le të themi dakordësimi me myftiun e Tiranës si person i cili ka lidhur dy anët, pra do të shërbeja i si u lisë të dy anëve, palës turke dhe asaj shqiptare, duke njohur kështu apo duke thyer kështu edhe disa bariera, qofshin këto politike apo deri diku fetare. Kështu që do të jetë ky pra myftiu i Tiranës Gazmen Teqe i cili do të jetë pikërisht në këtë rol lidhës për dy përfaqësin turke dhe atë shqiptare. Kështu që do të shohim se si do të jetë në vijim i gjithë ky bashkëpunim, por ulja e gjakrave në thonjza apo ulja e shpatave të ngritura tashmë prej vitesh, cilat bllokuan minimalisht një vit hapin e xhamisë namazjas, duke se do të sheshojnë diskutimet dhe do të gjejnë urat e ndërmjetme si që mund të jenë individ caktuar brenda besimit fetar për të marrë rolin e përfaqësuesve apo rolin e organizatorve apo dhe të drejtuesve të xhamive apo objekteve të tjera të kultit. Edhe në raste të tilla ajo çka vlen të theksohet dhe t'i vëmë pikën mbi të gjithave është se të gjithë besimtarët musliman do të kenë shtëpinë e tyre të re. Armen, do të jeni së bashku edhe gjatë minutave në vazhdim kur të nisë edhe zyrtarisht të gjithë procesi, ceremonia e inaugurimit të xhamisë namazjas në prezencën e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Faleminderit për momentin Armendi, i cili ndodhet në Tiranë në një vizitë disa orëshe. Ne kemi ndje kur hapa sapit gjithë se çfarë ka ndodhur ditën e sotme, takimin që ka zhvilluar Erdogan me presidentin Begaj, me kryeministrin Edi Rama, konferencën e përbashkët për shtyp dhe për të përfunduar me inaugurimin, ceremoninë e inaugurimit e cila do të nisë pas pak. Ne ndërkaj do të shohim edhe të tjera lajme, mbetemi edhe pak tek xhamia namazgjas, e cila konsideroi të jetë më e madhja në Ballkan dhe që ka kushtuar 24.3 milion euro, para të mundësuar nga drejtoria për çështjet fetare në Turqi. Kjo vlerë është 20 fish më e lartë nga ajo që qeveria e Shqipërisë jep për komunitetet fetare. Kupole lartë 36 metër, 4 minaret gjata 56 metër, e shtrirë në gati 10.000 metër katror dhe me kapacitet për të pritur deri në 5.000 besimtar. Pas gati 9 vitesh e gjysmë nga hapja e themeleve, xhamia e namazjas me kosto 24.3 milion euro është hapur për të pritur besimtarët. Ndërtimi i xhamisë më të madhe në Ballkan nisi në vitin 2015, mbi truallin e njohur si namazgjah në zemër të Tiranës. Punimet pothuajse përfunduan në vitin 2019, por hapja e xhamis u mbajt pezull edhe për 5 vjet të tjera. Me mbështetjen financiare të drejtorisë për çështjet fetare në Turqi, Dianet, pjesë e xhamisë së madhe, janë edhe bibliotekat, qendra kulturore, parkingu, kursi i librit të shenjt, Kuranit, salla e ekspozitave, mensa dhe ajo e konferencave. Kjo nuk është hera e parë që Turqia investon në objekte fetare. Disa qindra mijëra euro u shpenzuan nga agjencia turke për bashkëpunim dhe koordinim për restaurimin e xhamisë Tembeut. Qeveria turke i ka kushtuar një rëndësi të madhe ruajtjes së objekteve historike nga periudha osmane, duke investuar rreth 20 milion euro në 500 projekte restaurimi me anë të agjencisë TIKA. Kjo vlerë është 20 fish më e lartë se ajo që qeveria e Shqipërisë jep për komunitetet fetare. Këtë vit nga buxheti i shtetit, kulteve fetare ju ndan pak më shumë se 142 milion lek, apo rreth 1.4 milion euro. Pjesa më e madhe e parave, gati 39 milion lek, ju shpërndan komunitetit musliman, kjo në raport me numrin e besimtarve. Kisha ortodokse autoqefale dhe ajo katolike morrën nga 37.9 milion lek, ndërsa pjesa tjetër shkoi për kryegjyshatën botërore bektashiane. Vizita e Erdogan në Tiranë dhe Beograd do të përfshi një rishikim gjithë përfshirës të marrëdhënieve dypanëshe të Turqisë në këto vende, shkruajnë mediat turke. Sipas tyre, gjatë qëndrimit në Beograd, Erdogan mund të nënshkruajë një marrëveshje të re ushtarake si mënyrë për të zbutur Vučić pas shitjes së dronëve Bayraktar për Kosovën. Vizita dyditore e presidentit Recep Tayyip Erdogan në Ballkan do të përfshi një rishikim gjithë përfshirës të marrëdhënieve dypalëshe të Turqisë me Shqipërinë dhe Serbinë. Kështu e komentojnë media turke ndalesën e Erdoganit në rajon, ku, siç thonë, Turqia ka interesa dhe investime të konsiderueshme. Siç kujton Hurriyet, presidenti turk ishte theksuar gjatë vizitës së kryeministrit Edi Rama në Shkurt, se Ankaraja ishte mes 5 investitorëve më të mëdhenj të huaj, me 3.5 miliard dollar të investuar atje.
Dy vendet antare të NATO-s bashkëpunojnë gjithashtu në fushën ushtarake, dhe në arsenalin e Tiranës, përfshin edhe dronët pa iraktar të B2. Më ndërlikuar si pas medjave turke është raporti i Turqisë me Serbinë, që është shënjuar jo vetëm nga prania 500 vjeçare otomane në rajon, por edhe lidhjet kulturore dhe historike të Ankaras me Kosovën. Megjithatë shkruan Hurriyet vizita e rëndësishme Erdogan në Beograd në 2017, duke se i riparoi marrëdhëniet, nuk kontriboi në këtë aspekt të shitje dronëve bajraktar të Turqisë për Kosovën, diçka që nxiti zemërimin e Beogradit, që cilsoi lëvizjen të papranueshme. Megjithatë analisti Vuk Vuksanović thot për Associated Press se pakënaqësia mund të zgjidhet me një ujdi të re bashkëpunimi. Ai deklaron se nuk do të befasohej nëse Erdogan dhe Vučić do të lidhni një marrëveshje të re ushtarake në fund të vizitës. Sipas analistit, bisedimet në Beograd do të fokusohen tek bashkëpunimi ushtarak, pozitat e kompanive turke në vend dhe përpjekjet e Beogradit për të bindur Ankaran të reduktojnë mbështetjen për Kosovën. Qytetarë të shumë serb kanë protestuar para objektit të policisë në veri të Mitrovicës kundër arrestimit të liderit të demokracisë serbe Aleksandar Arsenejevic, ku kërkuan lirimin e menjëhershëm të tij, ndërsa mbanin në duar pankarta në gjuhën serbe dhe angleze. Nën kryetari i demokracisë serbe Stefan Veljković tha për mediat në Kosovë se qytetarët po protestojnë kundër represionit që po bëhet ndaj serbëve nga ana e kryeministrit Albin Kurti. Protestuesit, në mesin e të cilëve edhe zyrtar të listës serbe, pas rreth një ore qëndrimi para objektit të policisë, u drejtuan në këmbë në drejtim të urës kryesore të Ibrit, kur afruan pranë një lokali në veri, i cili ishte i mbushur me shqiptar, filluan thirrjet Serbia, Serbia, duke provokuar shqiptarët, ndërsa disa prej tyre afroheshin afër duke ju fishkulluar para fytyrave. Por, përveç këtyre protestave në veri, ka patur të tjera zhvillime të cilat konsistojnë në disa takime, por edhe në një seancë të nxehtë në Parlamentin e Kosovës, të cilat ne do t'i trajtojmë tani me gazetarin ton Tomor Avdia. Tomor, të përshëndes. Fillimisht do ta nisim me këto takime. E kam fjalën këtu për të dërguarin e ri amerikan Kasanov, i cili ka zhvilluar takime me krerët më të lartë të vendit. Me cilët konkretisht dhe çfarë mesazhesh ka përcjell i dërguari amerikan? Po, ndim sekretari amerikan i shtetit i për Ballkanin Aleksandar Kasanov ka nisur vizitën e tij të parë në Ballkan me atë që ka realizuar dje në Beograd dhe sot ka mbërritur në Prishtinë. Ai në këto momente është duke zhvilluar një takim kokë me kokë me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe gjatë këtij takimi pritet të diskutojnë çështjet që kanë të bëjnë me zhvillimet e brendshme dhe marrëdhënien dypalëshe, duke përfshirë këtu dhe dialogun, çfarë është edhe ajo tema kryesore në mes të partnerëve që diskutojnë për zhvillimet e brendshme. Gjithashtu, duke që tim tjetër do tjetë çështja sigurisë dhe veprimet e tratë mund të merren nga institucionet tona, sa i përket edhe hapave që janë marrë kohët e fundit në veritë e vendit për të kthyer legitimitetin dhe për të kthyer atje kushtetueshmërinë. Gjithashtu, temë tjetër ose pasi takimi është parapar që të ketë një takim tjetër me kryeministrin Albin Kurti rreth orës 18 në zyrën e kryeministit Kurti, ku pak minuta më parë është bërë ditur që do të ketë një takim. Takimi pritet ky do të jetë takimi kryesor, pra gjatë kësaj agjende ku siç duket në ndryshim prej asaj çfarë ka ndodhur në Beograd, dim sekretari amerikan i shtetit zoti Kasanov ka takime më të gjata në Prishtinë, ku pas takimit me zotin Kurti, ai do të ketë edhe një takim tjetër me komandantin e ri tek Forit, i cili ka marrë detyrën dy ditë më herët gjatë ditës së nesme, ai do të ketë takime me përfaqësuesit e opozitës, pa liderët e opozitës në ambasadën amerikane këtu në Prishtinë dhe më pas do të ketë takimet e tjera me shoqërinë civile, duke përfshirë këtu edhe botën e biznesit. Kjo është një përgjithësi ajo çfarë është në agjendën e ndihmësekretarit amerikan të shtetit, po pas këtyre takimeve çfarë ka theksuar edhe dje kryeministri Kurti para dy CNN se duhet të presim atë çfarë do të kemi durim për 24 ose çfarë do të ketë në deklarimet e tij. Ku siç duket deri tani çdo gjë është e mbyllur, por ndoshta gjatë mbrëmjes do të ketë zbarrjet e deklaratave si nga presidenca dhe kryeministri Kurti për të parë mesazhet e para se çfarë konkretisht pritet dhe çfarë kanë përcjellur ndim sekretari i shtetit zoti Kasanov në këtë takime dhe çfarë pritet e kërkohet në avancimit pasi dialogu
e duhet theksuar që është i bllokuar totalisht edhe duket që duhet të ketë një energji të reja për të vazhduar me dialogun pranë mes të dy vendeve, çfarë është kërkesë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Ndërkaq, përveç takimeve të Kazanov në Prishtinë me mjaft interes, ndoshta ajo shumë të këndshme për t'u parë kanë qenë edhe përplasjet që kanë qenë sot në kuvendin e Kosovës, në seancën e sot me plenare. Kundër të tjera, shkak është bërë dhe video mesazhi incizimi i famshëm më sakt, ku përfshihet aty dhe kryetaria e grupit parlamentar të vetëvendosjes, zonja Mimoza Kusari Lila. Çfarë konkretisht ka ndodhur sot? Po, debati ka nisur që dje në drek ku është publikuar një video shkurtër, një komunikimi të kryetarës e shefes e grupit të vetëvendosjes zonjës Kusari Lila me kreun terrorist të Veriut të zotin Radoj Qiq. Kjo video, si që theksohet, është inqizuar disa vite më herët, pa një kjo komunikimi t'il dhe kjo kanë zhitur reagimet e partive opozitare, po dhe shoqërisë e tërsi. Debatet kanë qenë të ashpra në kuvendin dhe në foltorin e kuvendit, ku partit opozitare kanë kërkuar jo vetëm largimin e saj, por edhe të merë përgjithësi nga qeveria Kurti, pra ato çfarë ka ndodhur, çfarë është kërkuar dhe me kë është biseduar për ligjet e rëndësishme, siç është ajo i pagave minimale dhe vendimet e tjera. Por atë më zëshëm në këto debate ka qenë shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Arben Gashi, pastaj edhe ai PDKS ka qenë i ashpër në këto debate, janë të përfshirë duke akuzuar partinë, duke akuzuar qeverinë për atë bashkëpunim lojal me grupet e tilla dhe me personat e tillë. Por ajo është përgjigjur, zonja Kusaj Lila është përgjigjur këtyre ankesave ose këtyre akuzave me një tjetër pohim të saj, ku ajo ka deklaruar se do të prisni çfarë do të shihni në fotografitë ku disa nga përfaqësuesit e politikës gjatë dhuratave që është bërë një prej fëmijëve të kriminalit Radoj Qiq. Ju ftojmë ta ndjekim një sekuencë nga ky fjalim. A ju kujtohet shumë mirë bashkëpunimi e përurimi shtëpis? Ndëgjoni, kjo që ka dalë dje është fabrikimi plot. Imaginoni kur dalin fotot e përurimit shtëpis Radoj Qiqit. Imaginojeni kur dalin dhuratat për fëmijët e Radoj Qiqit. Nga zyrtar e nga udhëheqës. Imaginoni kur dalin kush e ka vizitu e kush ka pas biznese. Një kompani në pronësi, Lirik Zoni e deputetit juj, zotit Haxhiu, ku është mbi 2 milion euro të tërheqme pare drejt për drejta të punëve në veri. Çka pju mërmendja juve, apo kujtoni që këto vetë si fakte mundër mu gjujt në altë poshtë? Lista sërbe nuk ka as edhe një ndikim të vetëm në kuvendin e Kosovës, prej që shori viti 2022. Ajo bisedje është tërsisht e fabrikume. Sët është... Kjo ka qenë deri diku dhe përgjigja që ka dhënë Mimoza Kusari Lila ndaj këtyre akuzave, në fakt të kahershme, pothuajse gjatë gjithë këtyre muajve është një çështje e nxehtë në politikën kosovare kjo tomor, me të cilën opozita tashmë ka gjetur pretekstin e radhës për të sulmuar lëvizjen vetëvendosje. Por çfarë pretendon edhe një herë te kjo çështje Mimoza Kusari Lila për këtë video? E ka takuar, nuk e ka takuar? Duket që ajo ka pasur biseda, si duket zoti Radhiç ka qenë deri në para një viti nën kryetar i listës serbe dhe si drejtues i lartë i këtij subjekti politike në bazë të takimit ato çfarë është debatuar, duket që ka kontakte dhe si shefi e grupit të shumicës ka pasur kontakte me këto zyrtar të kësaj qeverie dhe nuk mund të mohon, por ajo çfarë është thënë kanë qenë fabrikime të këtyre veprimeve të këtyre qendrimeve, duke përfshirë këto dhe ato që janë publikuar sipas atyre që e pritet të janë publikuar, duke që do të ketë sekuencat e tjera ku mund të publikohen më vonë, por saksisht nuk është thënë se kur. Edhe gjithë kjo duket në një fushatë të hapur, pra që ka nisur tash fushatë elektorale, edhe siç e ka cilësuar dje kryeministri Kurti si një luftë hibride që i bën atë partisë së tij, e grupit parlamentar dhe qeverisë në këtë fazë, në këtë kohë. Ka qenë edhe qëndrimi i kryeministrit në raport me këto video dhe me këto mesazhe, duke që kjo video dhe videot e tjera do të ta majnë të mbërthyrë edhe debatin politik publik edhe me tutje gjatë ditëve në vijim për të parë saksisht se kush dhe cilat mund të jenë pozicionimet dhe qëndrimet, por ende
duhet theksuar se organet e sigurisë duke përfshirë këtu policia dhe të tjera nuk kanë reaguar lidhur me vërtetësinë e këtyre videove dhe duhet derisa ato nuk janë vërtetuar nga këto organe, pastaj mund të ketë aludime se kush ka të drejtë, Kusari Lila, opozita apo shoqëria në tërësi me akuzat ose ata të cilët e kanë publikuar këtë video. Mirë, Tomor, falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina. Ne rikthehemi sërish në vend tek ngjarja ditës së sotme, inaugurimi i xhamisë Namazjas me pamje të drejtë për drejta pasi kanë bërritur aty dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan i shoqëruar dhe nga kryeministri shqiptar Edi Rama. Namazjas, pritet të nisë edhe ceremonia e inaugurimit, i pranishëm aty është dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan së bashku me kryeministrin shqiptar Edi Rama, një ceremoni që vjen gati një orë pas një konferencë të përbashkët për shtyp që dy liderët kanë mbajtur pak më herët në kryeministri. Sikurse përcolli edhe kolegu Arment Pire, ka një interes të madh të besimtarve musliman, ka patur shumë radh për të futur, për qenë pranishëm në këtë ceremoni dhe entuziazmi tyre është i madh, pasi kanë vite të tëra, kanë pritur për të patur dhe shtëpinë e tyre të re të gjithë besimtarët musliman. Ndërkaq në ceremoni pritet që të gjithë besimtarve të drejtohet me një fjalim, me disa mesazhe, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, dhe gjithçka pritet të përfundojë të paktën orari zyrtar është nga ora 16:30 deri në orën 17:30, por ne do të shohim se si do të vijojë ceremonia, ndërkaq që në orën 18 presidenti turk do të largohet nga Tirana pas kësaj vizite disa orëshe për të udhëtuar në Beograd. Ne do të flasim për xhamin e re të Namazjas, për të dhënë më kështu dhe një historik të asaj që cilësohet si xhamia më e madhe në Ballkan, por jo vetëm kaq, për të kuptuar se çfarë ndodh. Përse ose më saktë përse përplasjet politike turke kanë ardhur deri në Shqipëri, përse ky debat për drejtimin dhe menaxhimin e xhamisë së re të Namazjas, janë disa çështje të cilat ne do t'i diskutojmë në një bisedë me gazetarin Leonard Seferi, të cilin e kam të ftuar në studio. Leonard, mirë se erdhe, faleminderit. Fillimisht një koment për xhamin e re të Namazjas, padyshim është një moment i gëzueshëm mbi të tjera për gjithë besimtarët musliman. Kanë qenë vite të tëra të cilët kanë pritur. Sigurisht është një proces i gjatë, siç edhe ju e that. Vjen, po themi, pas kishës, dy kishave më të mëdhaja, edhe asaj ortodokse, edhe asaj katolike, dhe në këtë kuadër mund të konsiderohet edhe si kompletimi edhe i asaj që ne quajmë harmoni fetare, harmoni ndërfetare, pse jo. Dhe sigurisht është një entuziazëm nëse kujtojmë edhe faljet për gjatë bajrameve kryesisht, është përdorur sheshi Skënderbej, sheshi Nën Tereza, gjë e cila kam përshtypje me xhamin e re, me kapacitetin e saj të madh, ndoshta nuk do të jetë nevojshme që besimtarët tashmë të kryejnë ritet e tyre fetare në sheshe të ndryshme të Tiranës, dhe në vend të saj do të kenë edhe ata mundësinë që të po them të kryen këto rite në xhamin e tyre, në objektin e kultit të tyre. Leonard, dakord, për mbetem edhe pak te xhamia e Namazjas, ka një, le të themi, për sa i përket historikut të saj, është një dëshirë e kaheshme sigurisht i sapo e the gjithë besimtarëve musliman, por si nis, si është zanafilla e saj, e xhamisë Namazjas, që kur, le të themi?
Ka shumë vite, pra, nëse i rikthemi historikut para komunist, pra kanë qenë të ndërtuara disa nga xhamit, ku edhe, ka qenë edhe xhamia në fjalë, pas shembjes shumë xhamive dhe monumenteve të tjerë të besimeve të ndryshme, kisha e tjerë në Shqipëri, u rikthye po themi si aspirat ose si dëshirë mbas viteve 90, për herë të parë është diskutuar në atë kohë edhe ndërmjet presidentit, por kryeministër në atë kohë, në fakt, Erdogan dhe kryeministit, ish kryeministit Shqipërisë, Berisha, u diskutua, madje u bëdhe një farë ceremonie, kam përshtypjen rreth viteve 2009-2010, kam përshtypjen, është bërë një farë, po themi, jo inaugurim, por një farë kërkese edhe nga ajo palë, po edhe nga palë e qeverisë shqiptare, dhe si përfundim, erdhi në konkludimin, sepse si që dim edhe komunitetin musliman i Shqipëris ka edhe problematikat tjera si që kanë, po them, edhe besimet e tjera edhe me pronat në vëndet ndryshme dhe me sa duket është konkluduar, është gjetur një form e përshtatshme që edhe KMSH-ja, pra ky institucion të marri, pra që i përket sigurisht muslimanve shqiptar, të marrin xhamin, të kenë xhamin e tyre në një farë forme, dhe është gjetur një farë marveshje dhe në këto kuadrë është një lajmë i mirë, lajmë për tu përgëzuar për besimtarët. Një lajmë i mirë, por edhe këtu ka shumë pikë pyetje, me sa duket edhe inaugurimi i xhamisë së re të Namazjas nuk po kalon pa debate dhe diskutime, dhe këtu gjithçka lidhet me menaxhimin dhe drejtimin e xhamisë së re. Ka shumë vite, ndjes. Do me thënë, pikpytja madhësh është përse nuk është aty branishëm në këto moment, në ceremoni, kryetari Komunitetit Musliman Shqiptar, por është miftiu i Tiranës. Ka patur debatet vazhdushme, madje shumë zëra thonë se xhamia ka përfunduar realisht edhe për para kësaj kohë që po bëhet inaugurimi tanishëm, por nuk është hapur për pikrisht për këto debatet, për gjetur këtë momentin e ardhjes së Zotit Erdogan. Këtë moment, sepse pra pritej një vizitë e Erdoganit edhe më për para, por për efekt që nuk kanë gjetur një dakordësi ndërmjet financusit që është popullit turk në përmjet qeverisë turke në këtë rast dhe komunitetit musliman Shqipëris, cilin Turqia e konsideron si, pra e ka futur, po themi, në blacklist, në listën e zezë, saj, si, pra, dim që akuzohet për tentativën e grushit shtetit në 2016 në Turqi edhe për shumë orvatje të kësaj organizate, si pas burimeve turke referuar gjithmonë, orvatje për të patur institucionet, për të futur njërës dhe për institucionet ndryshme dhe për të, po them, për të krijuar ndoshta një shtet paralel brënda shtetit. Dhe në këtë kuadër, presidenti Erdogan me qeverinë e ti janë në armiqësitë hapur, që dihet edhe ndërkombëtarisht, dhe kjo ka qenë edhe, po themi, shkabur. Veqësirisht e ka përmendur edhe sot, feton e ka përmendur edhe sot, Erdogan në konferencën për shtypje me Ramën. Do të shkojmë për pak çaste drejt për drejt për gjuar dhe fjalën e Zotit Rama. Saygıdeğer, saygıdeğer dostum Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendi. Shumë nderuar zonja Erdoğan. Saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi. Fort nderuar klerik, të dashur miq. Saygıdeğer din adamları, saygıdeğer konuklar ve fort të respektuar besimtar. Saygıdeğer konuklar ve değerli katılımcılar. Ja ku erdhi dita e çeljes së këtij tempulli të adhurimit të krijuesit të botëve. Ka gjithë shumë pritur nga komuniteti musliman në rrjedhën e viteve për aq shumë arsye. Ve işte asıl dört gözle beklediğimiz güne gelmiş bulunmaktayız. Türkiye Diyanet Vakfı'nın himayesinin altında bu kutlu günde ve bu açılış töreninde bulunmaktayız. Kjo fajtore që frymon nga një besim universal, xhamia e madhe Namazjas, është tani më trashëgimia e një populli të tërë, e cila mishiron atë çka profeti, paqja e Zotit qoftë mbi të, ka thënë për veten. Unë jam lutja e Ibrahimit, si ariqi i Isait dhe ëndra e nënës time. I
İşte gelmiş bulunmakta olduğumuz bu özel günümüzde uzun yıllardan sonra artık bu camimizde, bu kutsal diyarda aynı zamanda kutsal dininin yapmış olduğu ve gösterilmiş olduğu manaları sergilemiş olan bu kutsal yerde bu açılışta bulunmaktayız. Aslında vurgulamak istediğimiz önemli bir konuda yine Peygamberimizin de ifade ettiği gibi ben artık bu dinin temsilin burada bulunmaktayım. Ama yine hitabelerimizi ve hadislerimizi tüm Müslümanların neslinde burada yansıtılmış oluyor. Kryesjarit dhe çant i përvërimit të saj, frut i lutjeve dhe përpjekjeve të bashkombëve tanë të besimit islam dhe i dashamirësisë së vëllezërve të tyre, bashkëbesimtar nga Turqia, të cilët i falenderojmë me mirënjohje, më çon pas në 14 nëntor të vitit 2014, 10 vite më parë, kur fillesën e kësaj pune të bekuar në shërbim të komunitetit musliman shqiptar e padaquajtur si çlirimi i namazgjas. Aslında Türkiye'deki tüm dostlarımızın dualarıyla meydana gelmiş olan bu kutsal mekan ve bu önemli mekan aynı zamanda da aynı 2014 yılında başlatılmış olan ve o günün açılış töreninde ve o günün o dualarla birlikte sergilenmiş olan bu önemli kutsal mekana bulunmuş oluyoruz. Nuk e haroj dot se sa vullnet i mirë u desh për ta pastruar trualin e namazgjas të bëhet kthyer në një shesh pazari të imponuar mbi hapësirën e lutjeve, shpresës dhe nevojës besimtarve musliman për ta pasur atë dhe ata tempullin e tyre qëndror në kryeqytetin e Shqipërisë, njësoj si bashkombasit e vëllezrit e tyre të besimit katolik, ortodoks apo bektashi. Tabii ki eskiden de olduğu gibi bizim ve özellikle de buradaki Müslüman inançlı halkının dualarıyla ve sergilemiş olduğu tüm emeklerinin sonucunda meydana gelmekte olan bu önemli camide aynen işte bugün de bu heyecanı sizlerle birlikte ve o kutsallığı birlikte burada yaşamış bulunmaktayız. Ka qenë për mua qysh në kryet herës çështje nderi dhe peshë detyrës që xhamia e madhe të hynte e pastër në jetën e vendit tonë të besimeve ndryshme si një objekt i gjatë munguar kulti në këtë vend ku tempujt mishrojnë dhe dëshmojnë lirinë dhe harmoninë fetare ndërsa njerëzit bashkëtojnë siç e pa thënë për koincidencë po atë vit Papa Francesku gjatë vizitës ti në Shqipëri, jo në harmoni, po në vlazëri fetare. Aslından ta göreve başladığım günden itibaren benim hedefimde, benim amacımda olan bu caminin açılışı ile ilgili olarak tabii ki kutsalıyla birlikte tüm halkımızın bu dinler arası diyaloğu ve harmonize olarak yaşamakta olmakla birlikte ta Papa Francesco'nun zamanında buraya gelmesiyle birlikte kendisine söylemiş olduğu gibi aslında Arnavut halkı bir kardeşlik içerisinde yaşanmaktadır ve yaşamaya da devam edecektir. Ve ja sot pas plot 10 vjetësh nga ajo piknisje, xhamia e madhe hyn në sofrën e kësaj vëllazërie kaq mirëfillë shqiptare si ilustrim i shumë çkaje të lidhur me besimin dhe ndërto edhe të një ajeti prej 6 sureve të para të Kuranit që me mjeshtrin prej dietari dhe dashurin prej atletarit pa epur, na i dhuroi në gjuhën tonë një hafiz i madh dhe një ndër artizanët e pavarësisë sonë kombëtare, tiranasi Haxhi Hafiz Ibrahim Dalliu, autori i ajkës së kuptimeve të Kur'an Kerimit.
İşte aslında Hacı Hafiz İbrahim Dalyan'ın söylemiş olduğu gibi ve yazmış olduğu gibi bu kardeşliğin bünyesi içerisinde meydana gelmekte olan işte bu kutsal mekan, işte bu cami, işte bu namazca caminin bu neticede meydana gelmektedir. Ve aynı zamanda tüm inançlı insanların, bu toprakta inançlı insanların ruhuna teşvik edecek ve temsilen bu cami artık burada inşa edilmiş oluyor. Kur'an-ı është udhëheqës edhe për ata njerëz që besojnë në atë që të është zbritur ty o Muhammed dhe në atë që është dhënë duke zbritur pejgamberëve që kanë ardhur para teje. Ata edhe ahiretin e besojnë padyshim. Yine de peygamberimize de söylemiş olan hitaben işte bu Kur'an sana indirilmiş olduğu ve aynı zamanda da tüm güzellikleri ve tüm içerikleriyle birlikte tüm insanlığa bir yol gösterici olarak gelmiş bulunmaktadır. Dhe në lidhje me këtë ajet lart, dietari ynë shpjegon se ashtu siç e kanë thënë Fari Raziu e Bejzaviu, Gjibrili i konsideron libra dhe zbritur plotësisht fjalë të Zotit që janë pazë, pa gërma, pastaj zbret prej qielli dhe u bie pejgamberëve. Ve manası itibariyle tüm kardeşliğinin ve tüm güzelliklerin tüm Müslüman halkına yansıtılmış olmakla birlikte bu güzelliklerin bu ayetlerde de bahsedildiği üzere tüm Müslümanlara ve özellikle de tüm bu kardeşliğin içerisinde yaşamış olan yaşamakta olan tüm insanlara hitapta bulunmaktadır. Mukştu dhe kjo xhami i jep domethënien e plot dhe kuptim plot katrorit të katër faltoreve të kryeqytetit, duke e përmbyllur skicën e këtij flamuri shpirtëror, të më në fund shpalosur të identitetit tonë të mbështjellë brenda tij. Ve bu dinler arası diyalog ve harmonize olarak yaşamakta olan bu kutsal mekanda ve işte bu topraklarda artık bu cami diğer dinlerin kutsal mekanlarıyla birlikte artık bu heyecanlı kurayı göstermiş oluyor hepimize. Flamur që lind Shën Konstantinin, pajton Islamin e Krishtrimin, shpallë midis feve vllazërimin, flamur bujar për njerëzimin. Ve bu bayrağımız aslında dinsel anlamda ve milli anlamda bizim ruhumuzu hitapta bulunmaktadır. Ta İskender'in zamanında ve bugüne kadar bugüne dek gelmiş olan bir mana ifade etmektedir. Si çdo faltore tjetër e këtij vendi, u gjen paqe çdo shqiptar që i falet Zotit në besimin e vet. Kjo xhami e madhe namazgjas është tani një vend i shenjtë. Diğer dini mekanlarda olduğu gibi ki inançlı insanlar artık kendi ibadetlerini hür bir şekilde kendileri ibadette yola koyulmuş oluyorlar. Bu camide artık tüm insanlar ve özellikle de inançlı insanlar artık bu ibadetlerini bu camide devam edeceklerini çok önemli bir husus olarak dile getirmek istiyorum. E këti vendi nuk mund t'i këndohet sot më mirë se sa në Shqipen e Hacı Hafiz İbrahim Dalliut, i dashurim kujtoje edhe atë kohë, kur ne, me madhërin ton, e bëm qabën vënd shpërblimi dhe këthimi për njerëzit, e bëm dhe vënd sigurt. Ve İbrahim Dalliut'un da söylemiş olduğu gibi, nerede daha güzel bir şekilde bu kutsallığı ve bu emaneti insanlara hitapta bulunabilir ki ancak ve ancak bu dini mekanda ve bu camide göstermiş olacağız. Ju që vizitoni Qabën bëheni me kamin e İbrahimit vend për të falur. Ne e kishim urdhëruar İbrahimin dhe Ismailin që ta pastronin shtëpinë time për ata që e vizitojnë, për ata që rrinë aty dhe për ata që bëjnë ruku dhe secde. Biz zamanında demiştir ki hem Hazreti İbrahim'e hem de Hazreti İsmail'e hitapta bulunmuştuk ki bu mekanların tertemiz bir şekilde kılınacağını ve bu temizliğin, bu kutsallığın insanlara hitapta bulunacağını diye dile getirmiştir. E po qoftë me jetë e përgjithjetë kjo faltore, një shëmbëllëtyrë e vizionit qabes
një shtëpi e shpërblimit dhe kthimit, vend i sigurt për gjithë fëmijët e Ibrahimit. Ve bizde bugün de şu duada bulunmak isteriz ki bu mekan, bu cami, bu namazgah caminin artık tüm insanların ruhunu yansıtacak şekilde, güzellikleri yansıtacak şekilde, ibadetlerini rahat bir şekilde ifa edebileceklerini bir mekan olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Let hym sot këtu me këmbën e mbarë dhe me fjalën në ungjill të Isait. Paqja e Zotit qoftë mbi të, në shpinë e madhe të Atit ka banesa të shumta. Ve biz artık bu mekanam, özellikle bu camiyem, öyle bir giriş yapalım ki artık sağlıklı bir şekilde ve huzurlu bir şekilde, barış içerisinde, huzur dolu bir şekilde burada ibadetlerimizi ifa etmiş olacağız. Let mbetet në kohët kove, ky i camis madhe të namazgjas, një sihariq gëzimi i përbashkët, ashtu si të qe për të madhin pejgamber, kur Zoti e thiri në emër dhe i tha, ne e thirëm atë, o Ibrahim, ti tashmë e zbatove ëndrën, ne kështu ish problem të mirët, vërtet kjo ishte sprove qartë, selam, shpëtim e paqe pas Ibrahimi. İfade edildiği, versetlerde ifade edildiği gibi işte biz Hazreti İbrahim'e hitapta bulunmuştuk ki artık biz görevimizi ifa etmiş bulunduk. Artık herkes huzurlu bir şekilde kendi ibadetini, kendi namazını kılmış olacaktır ki ve artık bugüne bu şekilde bu ruhla, bu huzurla girmiş olacağız. Falimderit dhe mirënjohje Zoti President i Republikës Turqisë. Miku imi gjithnjë mirë se ardhur në Shqipëri. Turqia Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve benim dostum Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendiye huzurlarınıza şükranlarımızı ifade etmek isterim. Në këtë shpinë tonë të vogël ku ka banesa të shumta për përkushtimin tënd vëllazëror për t'u përgjigjur lutjeve të komunitetit musliman shqiptar, duke u bërë zëri i thirrjes tyre për komunitetin musliman turk, i cili bujarisht dhe vlazrisht i dha bashkësisë muslimane të shqiptarve mjetet e nevojshme për ndërtimin e kësaj xhamie të madhe, e cila ndër breza do ta dëshmoj gestin tuaj dhe do të flasë të gjithëve për lidhjen e pasgjithshme mes dy popujve dhe dy vendeve tona. Emin olun ki Arnavutluk'taki tüm Müslüman kardeşlerimizin yapmış olduğu dualarla, yapmış olduğu, ifade etmiş olduğu ibadetleriyle, buradaki yapmış olduğu, uygulamış olduğu tüm ibadetleriyle yıllar boyunca sizin emeklerinizi, sizin dualarınızı ve özellikle de sizin ruhunuzu mutlaka yansıtmış olacaktır ve bir teşekkür olarak size dualarda bulunmuş olacaklar. Qoftëmbarë dhe këmba e kryemyftiut Tiranës Bilal Teqa, i cili prej sot aynı zamanda cami imamımızın Sayın Bilal Teqa beyefendinin ayağı hayırlı olsun inşallah diyoruz. Do tjetë krye kujdestari i këti tembulli dhe u prift e mbara në familjet e tyre të gjithë besimtarve musliman të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Inshallah, sadece Tiranë'daki Müslümanlar değil, aynı zamanda tüm Arnavut toprakların Müslümanları hayırlı, uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Zodi e bekov Shqipërinë, e na ndimoft në rrugën tonë pa kthim dhe as ndalim drejt majës ku duam dhe do ta ngjisim patjetër flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në një Shqipëri të denjë dhe të mirë për gjithë shqiptarët pa dallim feje, krainë e ide. Faleminderit. Allah yolumuzu açıklık etsin. Allah Arnavutluğu kurusun ve aynı zamanda bir İskender'in ve İsmail'in, büyük İsmail'in bayraklarını güzel bir şekilde kaldırırsın ve ruhumuzu inşallah her zaman yüksekmiş olacağız. Arnavutluk Başbakanı Sayın Edirama'ya konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Falemderim përzemërsisht kryeministin Edirama për fjalën e tij përshëndetshëm. Evet, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Namazgah Camii açılışını katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü değiştirdiğini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Stoim për fjallin e ti përshëndetse, Presidentin e Republikës e Turqisë, Zotin Recep Tayyip Erdoğan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, değerli dostum, aziz kardeşlerim, sevgili gençler, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Meymin Allah'ın cele şanuhu. In the ruar Prime Minister i Shqipëris, Zoti Edi Rama, miku i miqshmuar, të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, të nderuar, të ftuar dhe ju miq, më lejoni t'ju falenderoj përzemërsisht me ndjenjat e mia më të thella, me ndjenjat e mia më të përzemërta. Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Bu önemli açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sot jam veçanërisht shumë entuziast dhe shumë i lumtur që jam këtu së bashku me juve. Bizleri bugün bir kez daha aşkla bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Dhe për këtë arsye, gjithë secilin nga ju dua të falenderoj për këtë gjithë emocion që më dhuruat. Bugün şahsen çok büyük bir bahtiyarlık yaşıyorum. 2015 yılında temelini attığımız Balkanların en büyük camisi Namazgah Camii'nin tüm Müslüman kardeşlerimiz için hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Personalisht jam shumë me fat sot që ndodhem në këtë ambient shumë të shetë dhe për këtë arsye i lutëm Allahu Xhaleshanuhu që xhamia e Namazgah, e cila është xhamia më e madhe në Ballkan, për cilën themelet e saj i hodhëm në 2015 të sjellë dobi për gjithë shqiptarët, për muslimanët mbar në Ballkan. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfımızın katkılarıyla inşa edilen Namazgah Camii'ne sağladıkları destek için değerli dostum Sayın Başbakan Edi Rama başta olmak üzere emeği geçen tüm Arnavut kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Dëshiroj të shpreh konsideratën, mirënjohjen e time dhe falënderimet e mia më të thella veçanërisht për mikun tim, për kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Edi Rama, për të cilin për gjatë gjithë procesit të ndërtimit të xhamisë Namazgah. Xhami kjo e ndërtuar me kontributet, me investimet e kryesisë së çështjeve fetare të Turqisë dhe njëkohësisht dua të falenderoj këtu në prezencën tuaj gjithë shqiptarët të cilët kanë kontribuar sado pak në realizimin e kësaj vepre madhështore. Balkan coğrafyasının bu en büyük camisinin aynı zamanda 6 asrı aşan ortak tarihimiz ve kardeşliğimizin en yeni nişanesi olarak hafızalarımızdaki yerini alacağına inanıyorum. Camia e Namazgah, një xhami më e madhja në Ballkan që tashmë do zëri fundin e saj në kujtimet tona, të cilat ja i kanë rënjët shumë të thella duke të kaluar dhe qash qekuj. Tiran Namazgah Camii'ni gelenekten geleceğe uzanan, kadim ile teknolojiyi bütünleştiren, bugünün inşaat teknolojisiyle Balkanlarda hakim olan klasik Osmanlı mimarisini buluşturan bir yapı olarak tasarladık. Camin e madhe të Namazgah
e kemi projektuar si një struktur e cila në brendësinë e saj mbart transmeton vlerat që nga tradita për në të ardhmen, që nga integron për vlerat e tjera të lashtësis dhe të historisë ton dhe deri tek teknologjia më e re që është përdorur gjatë ndërtimit. Dhe sidomos, si që shikoni, servirat shumë bukur dhe arkitektura klasike osmane e cila dominon në Ballkan. Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8 bin kişi ibadet edebilecek. Kjo cami e cila është ndërtuar mbi 10.000 metra katror, do t'i shërbej 10.000 besimtarve musliman që aprata cilët e falin namazin. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, derslikler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkeziyle camimizi bir külliye anlayışıyla inşa etti. Camia e namazas është ndërtuar jo vetëm si një objekt kulti, si një objekt ibadeti, si një objekt adhurimi, por është menduar akoma më e gjerë, multifunksional për të cilën do t'i shërbej besimtarve në çdo aspekt, duke menduar si një kompleks social, unë brenda saj, ka salla konferencash, ka bibliotekën, ka dhoma studimi, ka dhe ashensor për të gjitha ata të cilët janë me aftësi të kufizuar. Cami alanında bulunan Balkan Kültürleri Birlikte Yaşam Müzesi ile de Arnavutluğun zengin kültür mirasını yansıtmayı hedefliyoruz. Ve ne kështu synojm të pasqyrojm trashëgiminë e pasur kulturore të Shqipërisë me nën moton e Muzeut të Bashkëtesës së Kulturave Ballkanike që ndodhet brenda kompleksit të namazas, të xhamisë namaza. Namazgah Camii'nin aramızdaki dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolü olacağından şüphe duymuyorum. Dhe njëkohësisht duhet të shprehem këtu se xhamia e namazas do të jetë simboli i miqësisë, i vllazërisë dhe i solidaritetit mes nesh. Görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Dhe njëherë këtu në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë madhështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë, sidomos me qetësi shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrës që i ofrojnë njeriu tashmë shndruar në një vepër e pa precedent. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir. Dua të theksoj një fakt këtu se prioriteti i ynë është të thellojmë akoma më tutje marrëdhëniet tona, raportet tona vëllazërore, miqësore, kulturore me Shqipërinë, për të cilën e kemi si detyrim nga që furon nga raportet e mira të vëllazërisë mbi themelet e sinqeritetit. İki millet
birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Jan dy kombe të cilët, jan dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur njëri tjetrin në çdo rast, në çdo fatkeqësi dhe i ka qëndruar pranë njëri tjetrit me të gjitha mundësitë. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Ve së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorëkombëtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj, të këtij solidariteti shumë sinqert, vëllazëror mes dy vendeve tona, ka qenë Spitali i Miqësisë Turqi-Shqipëri i ndërtuar në qytetin e Fierit, si dhe rezidencat apo shtëpitë edhe tërmetit të ndërtuara në qytetin e Laçit. İnşallah bundan sonra da devletimizle, kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Ve dëshiroj të theksoj faktin se përsa kohë do vazhdojmë kështu me këtë raport vllazëror miqësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pranë vëllezërve tanë shqiptarë. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde, hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, në qytetërimin, në mendimin islam, koncepti xhami ekziston në zemër të jetës dhe në qendër e civilizimit, si dhe në themelet e qytetërimit. Camiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı, mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Njëkohësisht, xhamit janë vende të shenjta ku reflekton vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shoqëria, nga vllazëria, si dhe njëkohësisht e nxit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin e kësaj hapësire të xhamis edhe në praktik. Xhamiler sadece ibadet mekanları değil, ezanlarıyla bütün insanlığı tevhide, kulluğa ve Allah'a çağıran, kubbesiyle müminleri birleştiren, mihrabıyla yüzleri ve gönülleri yüce Rabbimize döndüren hakikat merkezleridir. Njëkohësisht xhamit nuk janë vetëm vende ku thirret ezani me zë të lartë. Xhamit nuk janë vende vetëm për tu adhuruar, por njëkohësisht ata janë për të thirrur mbar njerëzimin në monoteizëm, për të thirrur njerëzimin në mirësi, në adhurimin në Allahun e vetëm, si dhe i bashkon muslimanët në kupolën e vetëm. Yüce dinimiz biz Müslümanlara camiler inşa etmeyi ve camilerimize sahip çıkmayı bir görev olarak yüklüyor. Kjo është feja jon e madhe e cila në një farë mënyrë na imponon detyrën neve si musliman që jo vetëm të ndërtojmë xhami, por të dalim zot dhe të mbrojmë ato. Bugün
camiler inşa ettiğimiz gibi bu camilerin temsil ettiği değerleri yaşamak ve yaşatmak için de hep birlikte gayret göstermeliyiz. Njësoj sikur sot që po ndërtojmë dhe po hapim çamin, duhet të përpiqemi dhe në të ardhmen që të gjithë së bashku të jetojmë këto vlera të cilat na i ofron xhamia dhe të mbajmë gjallë këtu mes nesh. Barış dini İslam'ın yüce değerlerinden kopmamalı, kutsal dinimizi şahsi emelleri için istismar eden çıkar gruplarına meydanı boş bırakmamalıyız. Ne nuk duhet të shkëputemi për asnjë moment nga feja islame, nga feja e paqës, dhe nuk duhet t'u lëm poshtë sheshin, fushën, të gjitha këtyre grupeve apo çarçeve të cilat ushqejnë interesat e tyre për qëllimet e veta personale. Bu vesileyle genç yaşlı bütün kardeşlerimizi bu mabedi bir huzur mekanına dönüştürmeye, camilerimizin temsil ettiği değerleri yaşatmaya davet ediyorum. Pra, kjo është detyra e çdo muslimani që ka vetëdije dhe ka ndërgjegje. Kështu që xhamia e namazës është xhamia e vëllezërve tanë, musliman me zemër dhe ndërgjegje të pastër. Davetimize icabet eden tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum. Turqia do të vazhdoj të qëndroj pranë të gjithë atyre të cilët kanë nevojë dhe njëkohësisht nga këtu ju përcjell gjitha përshëndetjet për gjithë vëllezërit të cilët sot janë këtu prezent. Değerli kardeşlerim, Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında İsrail'in uyguladığı soykırım bir yılı geride bıraktı. 50 bin masum Filistinli kardeşimiz şehit edildi. 100 bini aşkın kardeşimiz yaralandı. Camiler, kiliseler, hastaneler, okullar, üniversiteler ve pazar yerleri bombalandı. İsrail yönetimi Filistin'de çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden saldırılarına devam ediyor. Şimdi de İsrail yönetimi katliam politikasını Lübnan'a taşıdı. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Të dashura, motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, siç e dini edhe ju ka kaluar një vit nga fillimi i gjenocidit i cili po është startuar nga Izraeli në Gaza dhe në territoret e saj të pushtuara në tokat palestinese. Janë 50.000 vëllezër tanë të pafajshëm palestinez të cilët kanë rënë martir, shehit, janë vrarë në sulmet e Izraelit, si dhe mbi 100.000 janë plagosur. Janë bombarduar xhami, kishat, shkollët, universitetet dhe vendet e pazarit të tregut apo të punës ku ata ushqeshin. Qeveria izraelite vazhdon sulmet e saj barbare ndaj fëmijëve, grave, të mironeve, si dhe të moshuarve në Palestinë dhe tani Izraeli e ka quar politikën e tij sulmuese, barbare, agresive në drejtim të Libanit. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Netanyahu yönetimi son olarak Lübnan'a da saldırmak suretiyle bölgede barış sağlanması gibi bir niyeti olmadığını tekrar göstermiştir. Është një detyrim i moralit i ndërgjegjes tonë njërzore për qitha ta që ndjejnë kanë zemra të qëndrojnë
kundra terrorizmit shtetror për të cilën aplikohet nga Izraeli dhe Palestinë. Qeveria Izraelit dhe Netanyahu ka treguar sërish se nuk ka ndërmend të vendos paqen atje në rajon dhe se futbi e tregoi qartë duke e sulmuar dhe shtetin e Libanit. Bu kutsal mekandan bir kez daha Müslümanlar başta olmak üzere vicdan sahibi tüm dünyaya İsrail saldırganlığına karşı ortak tavır almaları çağrısında bulunuyorum. Bu düşüncelerle bu güzel camide edilecek duaların, yapılacak ibadetlerin hak katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Namazgah camimizin Arnavutluk'taki kardeşlerimize bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar kucaklaşmak, tekrar görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum ve mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza bırakıyorum. Të dashur vlezër dhe motra shqiptar, dhe njëherë dua t'i pajthirje komunitetit ndërkombëtar nga ky fond i shenjtë, nga këtu edhe njëherë ndaj muslimanëve dua t'i kemi përgjegjësi dhe ndërgjegje dhe ne nga ana tjetër dua të mbajmë një qëndrim të përbashkët, i ndodhur brenda këtyre mendimeve dhe ndjenjave. I lutëm Allahu Xhaneshanuhu që të gjitha adhurimet, ibadetet, duat që të bën në këtë xhami të pranohen tek i madhi Zot. Shpresoj që xhamia e jone namazjas të jetë e hajrit të sjell dobi për muslimanët shqiptar, për muslimanët bërë të Ballkanit. Ju përshëndes, ju falenderoj për zemërsisht, me ndjenjat e mia më të përzemërta, më të thella, me respekt, me konsiderat dhe me dashuri. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vela udvane illa ala zalimin. Kemi qënë në këto pamjet të drejt për drejta, vazhdojmë të jemi, do t'i ndjekim pamjet, por kemi ndjekur mesaje dhe përcjella nga kryeministri shqiptar Edi Rama dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan në ceremonin e inaugurimit të xhamisë së namazgjas, pa dyshim falenderime nga të dyja kahet ka patur qof nga kryeministri shqiptar Edi Rama kundrejt ati turk për mundësin e pasi se një shtëpie të re për të gjithë besimtarët musliman. Unë kam në studio gazetarin Leonard Seferi, me të cilën nisëm të diskutonim. Ndjes Leonard dhe të falenderoj për mirëkuptimin dhe për durimin që ke treguar, por ishte një moment të cilën ne duhet ta ndiqnim mesazhet që janë përcjell nga Tirana të kryeministrit shqiptar por dhe të presidentit turk. Ajo çfarë se ne diskutuam e nisëm pak, por ndoshta undërpre pasi nisi dhe ceremonia e inaugurimit. Pra, drejtimi i xhamisë së namazgjas do të jetë në kujdestarinë e krye miftiu të Tiranës, zoti Teqa, ka thënë ndër të tjera zoti Rama, që do të thotë nuk është e komunitetit musliman shqiptar, por është e krye miftiut, sepse kështu ka vendosur Turqia. Si duhet ta kuptojmë? Pra kanë ndërtuar, kanë krijuar, po themi një shoqat tre ose varet se si mund të jetë ajo pjesa institucionale, pra se nuk e kam shumë parasysh se në çfarë baze ligjore mund ta kenë përgatitur këtë gjë, por dihet që pra nuk është një, po themi, nuk është një pajtim me komunitetin musliman shqiptar për sa kohë drejtohet nga gülenistët, por është një rrugë zgjidhje, po themi që edhe ky objekt mos presi shumë e më shumë vite siç ka pritur deri tani pa u inauguruar. Pra, ju Tiranës Bilal Teqa, miftiu, që do të jetë po, ju kujdestari këtij tempulli, ka thënë ndër të tjera Rama. Pra këtu për hir të vërtetës në gjykimin tim gjithmonë del në pa, edhe po themi ajo
integriteti i presidentit Erdogan duke i dhënë përparësi, po themi, objektit fetar, kundrejt paknajsive apo atyre gjërave që ai nuk i ka arritur në raport me siç e cilëson ai gjithmonë duke u referuar aty komunitetit musliman shqiptar. Një mesazh ndoshta jo të drejtë për drejt, indirekt edhe për organizatën Feto, ku ka thënë se ky është një objekt ose ky është vendi i gjithë besimtarve të sinqert. Është vendi i tyre. Duke patur parasysh dhe këto mesazhe, jo vetëm këtu, por edhe në konferencën për shtyp, kemi të bëjmë një organizim politik apo fetar. Si e shikon, Leonard? Për cilën pjesë e keni fjalën? Do më thënë evenimenti, ardhja Erdogan, mesajet që janë për cilë, pra sa politike është, sa është ndërhyrja politike në këtë ceremoni që duhet tjetë fetare dhe shpirtërore? Sigurisht që ne si Shqipëri, pra po të kishim kapacitetet e mirat mirave, do të ishte që ne të ndërtonim vetë gjithë tempujt tanë, ose objektet e kultit, qoftë të gjitha feve që ne i përkasim. Por, duke qenë se nuk kemi patur orientim, ose më sakt, sepse nuk duhet hy në këto gjithë problematikat tira që ka Shqipëria, që reflektohen edhe tek, pra, nëse marim parasysh gjithë të opozimet, korruptive, tjerë më radhë, nuk është se është një vlerë shumë e madhe, vlera që është ndërtuar xhamia në raport me këto, se çfarë dëgjojmë nga mëngjesi deri në darkë nëpër media, sepse rreth 30-35 milionë euro për flitet, pra. Dhe në këtë kuadër e mirat mirave do të ishte që ne të jemi vetë, po themi, të zotët edhe të aftë për të ndërtuar, për të mbajtur, për të mbarvajtur gjithë objektet tona të kultit. Por në këtë rast tregon që kërkojmë një farë ndihme, le të themi, që sigurisht nga njëherë duhet tjetë edhe politike ndoshta për imazha, po nuk e kam idejnë, po fakti që pra ka dy element, e para është që është vonuar kjo hapje e xhamis, dhe dyta është që është hapur pikrisht tani, dhe vëndu ynë po shkon drejt edhe zjedheve, dhe këtë s'duhet të harrojmë. Që duhet jetë një kartë elektorale edhe për Ramën? Pra, pa tjetër, jo duhet jetë, kjo është shumë, sepse para disa kohësh, pra u përfol që okej, Bektashive, po japim një. Një shtetë brenda shtetit. Tani edhe muslimanve tjerë, ja, po u hapim xhamin, nga ana tjetër, Rama pra është, po themi, mund tjetë edhe kjo, mund, gjithmonë është me pikpytje, nuk po e them sikur. Po, nuk po spekulat. Êshtë, pra, nuk e them në aspekt një spekulativ. Ardhja e Erdogan, e gjithë ceremonia inaugurese, fakti që aty nuk është kryetari i komunitetit musliman shqiptar, që është institucioni zyrtar i fesë muslimane në vendin tonë, sa dëshmon që kemi të bëjmë një ndërhyrje të drejt për drejt nga në Ankara zyrtare në Shqipëri? Pra, në këtë raport, nëse do t'ishte retorika e presidentit Erdogan, nëse do t'ishte e fshet, ose e manipuluar, ose, po them, e formave të ndryshme, do të ndërthonim ato alibit tona mundësit se shfarë. Por, në rasin që ne flasim, presidenti Turk e ka shprehur hap, tazi, pra, po thuaj në më shumë se 10 vite resht për çdo vizit ti në Shqipëri, i ka vënë, po themi, kulmin e konotacionit të ti përveç këtyre tjerave që përmend tërmeti e tjerë me radhë, pra lufta ndaj fetos. Dhe në këtë rafsh, pra, ai e ka shprehur haptazi në një farë forme. Tani, se si ne jemi përgjigjur me mos prezencë, pra duke mos qenë prezent, unë nuk duhet hy tek pjesa nëse ai ka të drejt apo nuk ka të drejt, pra nuk duhet hy tek pjesa që kryetari i komunitetit musliman ka të drejt apo nuk ka të drejt. Por, nuk e vendosim institucionalisht, edhe pse unë jam kundër, po them, gjithë edhe momenti i që u preve shiriti inaugurimit të xhamisë së namazgjas mes dy liderve të shoqëruar dhe nga bashkëshortet e tyre. Kështu që urime besimtarë. Tani kryetar Tyrkia Cumhurbashkënë, Cumhurbashkënimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan, saygıdeğer eşi Emine Erdoğan, Arnavutluk Başbakanı Sayın Edi Rama, saygıdeğer eşi Linda Rama
ve tüm konuklarımızla birlikte Tiran namazgah cami açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş bulunmaktadır. Të gjithë besimtarët ata përcollën dhe drejt për drejt pak më herët në mikrofonin e Albisianen që e kemi pritur për shumë vite, apo gati 5 vjet kishte që kishte përfunduar për inaugurimin e xhamisë namazjas në Tiranë e cila u realizua derisa të vinte ky moment i kryesor datën 10 shtator 2024 që presidenti turk erdhi në Shqipëri, inauguroi xhamin, qëndroi për disa orë dhe më pas do të shkojë drejt Beogradit. Edhe diçka tjetër, Leonard, qoftë në konferencën për shtyp, por edhe këtu, sërish, presidenti turk ka përmendur atë që ai cilëson si genocidi izraelit në Gaza, që si kur se tha tashmë do të shtrihet edhe në Liban. Çdo vend e ka të përcaktuar politikën e tij. Edi Rama e bëri të qartë në konferencën për shtyp, cila është pika që na ndan. Patjetër, në fjalën që thot presidenti, jo domosdoshmërisht i referohet qëndrimeve të Shqipërisë, sepse në diplomatike, në gjuhën diplomatike, në takimet dypalëshe, sidomos të vendeve me peshë rajonale, siç është Turqia, pra edhe nuk po themi, ato kanë edhe mesazhin e tyre që i përcjellin sigurisht edhe ndjekësve që ka në Turqi, jo domosdoshmërisht, sepse edhe ndoshta me shumë kujdes patë edhe konferenca për shtyp ku presidenti Erdogan i dha një rëndësi shumë të madhe pjesës së luftës në Izrael, ndërsa Rama në një farë forme anashkaloi këtë luftë duke kërkuar, pra ose duke uruar paqe, edhe duke me mesazhet e tij që por ne jemi pro Hamasin, jemi ne pro, por jemi qartë për Hamasin, ndërkohë që Turqia nuk e njeh Hamasin si organizatë terroriste. Pra, këtu janë pastaj edhe qendrimet e ndryshme ose më saktë edhe një farë për ato që studion gjeopolitik, pra një farë po themi mesazhi se jo domosdoshmërisht në çdo gjë duhet të pajtohen. Apo pikërisht me sepse Erdogan po shfrytëzon çdo moment çdo fjalim që po mban qoftë në konferencë për shtyp, por edhe këtu brenda xhamisë së namazgjas të përcjell mesazhe të tilla. Apo i shfrytëzon në një farë mënyre këtë vizitë në nuk e dim se çfarë qëndrimi do të mbajë në Beograd, por vizitën e tij në Tiranë për të përcjell ose për të patur një lloj solidariteti nga vendet e Ballkanit për sa i përket situatës në lindjen e mesme. Pra për vetë faktin që presidenti Erdogan vjen dhe hap një xhamin në Shqipëri, pra tregon që ai i jep atribut vetes, jo vetëm për muslimanët e Turqisë, por edhe për muslimanët e rajonit, qoftë Ballkanit, qoftë edhe të lindjes së mesme. Dhe në këtë kuadër, edhe për vetë linjen e politikës të presidentit Erdogan, cila ka qenë, cilën e dim, pra është e qendrës djathtë, por sigurisht me parime fetare, e bën në një farë forme më të hapur ose më kërkues ndaj çështjes së Izraelit. Dhe pothuajse në çdo dalje që ka të bëjë me pjesën ndërkombëtare të Turqisë, presidenti Erdogan ka përmendur vazhdimisht situatën në Izrael. Kërkon në këtë mënyrë mbështetjen e popujve të Ballkanit pavarësisht qëndrimit që ka. Turqia ka ndërmarrë një rezolutë respektive çdo vendi. Turqia ka ndërmarrë një rezolutë për para shumë vitesh ku kërkon të njihet Palestina si shteti vetëm, si shtet më vete, pra që të mbyllet kjo gjë. Dhe në këtë kuadër sigurisht që ai ndërmerr fushatën e tij në shumë vende, sepse tek e fundit edhe pse vend i vogël, por në OKB është një votë. Pra është e barabartë me votën e një shteti tjetër, pra nuk po hy tek pjesa e Amerikës apo vendet që janë përhershme aty, që përhershme në OKB. Por tek e fundit është një votë. Dhe në këtë kuadër presidenti Erdogan e ka ndërmarrë një fushatë të tillë. Edhe në kohën e ish kryeministit Berisha, pra madje kjo ka qenë edhe ajo piknisja e asaj që u konsiderua si zbehje e marrëdhënieve ndërmjet presidentit Erdogan dhe Berishës në atë kohë. Dhe në këtë kuadër e ka si qëllim objektiv shtetëror bazuar edhe në premtimet që ky jep vazhdimisht ndër fushata, sepse edhe në fushatat elektorale nëse kujtojmë, vjen me motën që nëse fitojmë ne, nuk fitojmë vetëm ne, por fiton gjithë bota islame, nga perëndimi deri në lindje, dhe në këtë kuadër ka, po themi, një farë trysnie. Plus këtyre ka edhe kundërshtime të vazhdueshme ose akuza të vazhdueshme, po themi, nga opozita turke që në një farë forme nuk ka ndërprer, pse nuk e pat ndërprer tregtin me Izraelin, dhe erdhi pas gjithë atyre reagimeve dhe reflektimeve, para pak muajsh, u ndërmorë një
një vendim i tillë ku nëpërmjet një VKM-je ndërpreu gjithë tregtinë ndërmjet Turqisë dhe Izraelit në formë të drejtpërdrejtë. Edhe diçka tjetër, para pak muajsh Tirana dhe Beogradi ishin dy kryeqytete që u vizituan dhe nga presidenti izraelit Herzog. Disa muaj më pas dhe nga presidenti turk. Si duhen parë? Sa lidhje ka njëra me tjetrën gjithmonë, po të kuptojmë situatën në lidhjen e mesme. Çfarë kërkojnë edhe ditë ata përfundoi? Çfarë kërkojnë këta dy president, të cilët kanë pikpamje të ndryshme, tërësisht të ndryshme për lidhjen e mesme nga Ballkani? Sigurisht vizita e presidentit Izraelit ishte, po themi, në drejtim të kundër, pra ishte përpara në Beograd dhe dyta në Tiranë. Ka edhe analistë që e lexoj që mund të jetë edhe figurativ fakti që Erdogan ka zgjedhur parën Tiranën dhe dytën Beogradin. Serbia ka një mbështetje më të drejtë për drejtë, më të qartë ndaj Izraelit. E kam fjalën sepse ka furnizuar edhe me armë shtetin e Izraelit, pavarësisht se ne jemi për krah Izraelit në arenën ndërkombëtare, por kjo gjë mbetet vetëm në aspektin deklarativ, retorikës dhe jo nuk është se kemi bërë një gjë konkrete. Shqipëria, pra kjo tek e fundit është edhe një tregus, do thoja unë, mbas asaj që lexoj, që në Ballkan dy janë faktorët të rëndësishëm, është faktori shqiptar dhe faktori slav i kryesuar nga Serbia. Dhe në këtë kuadër, sidomos me fitimin e pavarësisë Kosovës, por edhe me fitimin e disa drejtave shqiptarëve, qoftë në Maqedoni, qoftë në Malë të Zi, faktori shqiptar, po themi, e ka marrë veten për kundër gjithë atyre lobimeve të mëdhaja që kemi kundër, le të themi. Dhe paralelizimi i vizitave të dy udhëheqësve të shteteve, siç është Izraeli dhe Turqia, është, po themi, deri në një pikë i drejtë, pra nuk është, pra ka një, mund të ketë edhe një mesazh në përtej atyre që flitën përtej hapjes së xhamisë apo përtej marrëdhënieve apo në shkrimeve të protokolleve të ndryshëm. Mesazhe mbështetje për vendet të cilat janë në luftë. Patjetër, tani Turqia kërkon të bëhet faktor, të jetë faktor, është një faktor rajonal, po kërkon të jetë faktor më i gjerë. Mm-hmm. Gjithashtu Izraeli është faktor global, por i përfshirë në një konflikt të drejtë për drejtë. Dhe në këtë kuadër, se cili kërkon të marrë mbështetje. Dua të shtoj edhe këtë, që Izraeli, pas ofensivave të ndryshme që ka marrë në Palestinë, por jo vetëm, ju shkund, po themi, ai rrethi i ngushtë i mbështetësve të shteteve europiane, dhe në këtë kuadër e ka të domosdoshme të dalë dhe të ndërmarrë një fushat për të rifituar edhe njëherë gjithë atë rrethin që e mbështeste. Leonard, falenderoj shumë për gjithë analizën që zhvilluam së bashku, për durimin dhe për mirëkuptimin, sepse u ndeshje të prisje derisa të përfundonte edhe ceremonia inauguruese dhe fjalimet për kafshët të Erdogan dhe të Ramës. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë.
Vetemi sërish tek vizita e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në vendin ton, mesazhet që ai ka përcjell, takimi radhës në Serbi, të gjitha këto në një bisedë me zotin Amira Ahmeti që është ish ambasadori i Republikës së Kosovës në Katar. Zoti Ahmeti, përshëndetje, mirë se vini në dysjenen, faleminderit. Përshëndetje. Me sa i keni ndjekur zoti Ahmeti? Si do t'i lexoni ju mesazhet që ka përcjell nga Tirana presidenti turk Recep Tayyip Erdogan? Qof për sa i përket xhamis, qof për sa i përket kundërshtarëve të tij dhe më pas ndalemi pak edhe tek retorika e tij e përsëritur për sa i përket situatës në lindjen e mesme. Fillimisht urime Shqipërisë, urime të gjithë besimtarëve muslimanë në Tiranë për xhamin e re. Pas një pritje kaq të gjatë, besimtarët musliman në Tiranë, për në Shqipërinë kanë merituar një xhami të madhe, e cila do t'i plësonte nevojat e qytetarëve të në këtë rast të Tiranës. Mesazhet e Erdogan janë të qarta, vinë nga një lider i një shteti mik të Shqipërisë, të Kosovës, të gjithë shqiptarëve. Mosarën Turqia sot është një vend i rëndësishëm në kuadër të shteteve të NATO-s, e ka akademinë më të vjetër ushtarake ndër të gjitha shtetet e NATO-s, është antare shumë e fuqishme me rol shumë të rëndësishëm në NATO që lidh Evropën dhe linjën e mesme. Dhe më thënë, është një urë lidhse për si në aspektin politik, ashtu në aspektin ekonomik, po edhe të sigurisë. Sot, asë në linjën e mesme, asë në Balkan, mendoj duke pas parasysh rolin të cilin e ka sot Turqia, nuk mund të ndodhë diçka pa qenë involvuar Turqia. Sa i përket raporteve ose qëndrimeve të prezidentit Erdogan për linjën e mesme, janë shumë të qarta. Në Gaza, në Palestinë, po ndodhë një gjenocid të cilin jemi të e pa tër bota, gjenocidin të cilin është të e bë ushtria izraelite. Ky gjenocid ndodhë në Palestinë tash e 76 vite, pe vitin 1948, por jo në këtë intensitet dhe fatmirësisht falë të teknologjisë së re, ne po i shohim çdo ditë masakrat dhe gjenocidin që po kryen ushtria izraelite atje, dhe është shumë normale që një lider i cili polun politik të paqës në këtë botën, po e ndjek diplomacinë paqësore në botë, po jep mesazhe se nëse ne po mbyllim syt para gjithë këtij terrori që po ndodh në linjën e mesme nga Netanyahu, i cili është më tani akuzuar për krime kundër njerëzimit nga gjykata ndërkombëtare në Hagë, do unë mendoj që qështë e tha edhe më herët edhe përfaqësuesja e ose raportuesja e Kombeve të Bashkuara Frederika Albanese, se kjo po ndodh në Palestinë për arsye se Izraeli asnjëherë nuk është dënuar për krimet të cilat i ka bërë në Palestinë tash e 76 vite. Për këtë arsye e kemi këtë tejkalim të gjitha masave, të gjitha parametrave luftarake, pra shkelja e të gjitha kartave të drejtave të njeriut, në këtë rast edhe të konventave të Gjenevës. Përsa i përket lindjes së mesme, zoti Rama në konferencën për shtyp thasë është një pikë që në ndanë, së mënyrën se si, ose politika, linja e politikës që ndjek Shqipëria për lindjen e mesme dhe po ashtu Turqia. Nuk e shohim njësoj Hamasin, Hamasi për ne ka thënë zoti Rama është organizat terroriste. Por sërish, zoti Erdogan i ka përcjell mesazhet e tij nga Tirana. Nesër vjen në Beograd. Çfarë kërkon nga popujt e Ballkanit ose çfarë kërkon nga Ballkani Erdogan? Mendoj që Turqia është vetë Ballkani, do më thënë, mos harrojmë, shtetet Ballkanit janë prej Kroacisë deri në Turqi, duke përfshi këtu edhe Bosnën, Serbinë, Hungarinë,
Rumanin, Bulgarin, Kosovën, Macedonin, Malin e Zi, Shqiprin, edhe madje edhe Greqin. Pra edhe Greqia edhe Turqia janë Balkan, nuk është se po kërkon diçka, ajo është pjesë, Turqia është pjesë e Balkanit. Dhe me thënë, ndoshta koordinimi i politikave të rajonit është shumë është rëndësishme. Më sarë dhe mund tash, Turqia është pjesë e Balkanit, është pjesë e NATO-s, dhe është alianca më fuqishme botërore ushtarake sot. Dhe po ashtu është edhe një urë lidhse mes lindjes dhe perëndimit. Për këtë arsye edhe ka rolin shumë të rëndësishëm në kuadër të NATO-s. Mendoj se çdo mesazh që do të jepte një lider rrugëhec si Turqisë do të ishte në të mirën e organizimit të Ballkanit në përgjithësi. Ne duhet të bëjmë pyetjen vetes tonë, domethënë ne çka po kërkojmë prej Turqisë, e cila është anëtare NATO-s, është një shtet shumë i fuqishëm, një shtet i cili vazhdimisht po zhvillon një politikë botërore të diplomacisë paqësore, por në anën tjetër edhe është bërë shtet i fuqishëm në prodhimin e armatimit të ndryshëm, ku shtetet të ndryshme probleme armatim prej saj. Mos harojmë se edhe Kosova dhe Shqipëria kanë ble dronët Bayraktar nga Turqia, ndërsa Serbia, Serbisë nuk i ka shitë, ndoshta edhe kjo një tema do të jetë edhe kjo. Pra, ne duhet të gjejmë arsye pse Turqia i shiti Kosovës dhe Turqisë dhe jo Serbisë. Pra, në një farë mënyrë nuk duhet me pa të negative pse shtetet e tjera për shkak të raporteve të këqija ose për shkak të vazhdimisht prezidentit Vučić i cili vazhdimisht shkel marrëveshjet ose të cilat janë arritur mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, ai nuk i zbaton ato dhe ne mendojmë se këto shtetet e botës tash nuk do të kenë raporte me Serbinë. Para disa javësh e patëm marrëveshjen shumë të rëndësishme mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Serbisë për energjetikën dhe më një herë ne filluam të reagojmë pse po ndodhin këto. Ne duhet ta gjejmë përgjigjen te vetja jonë. Për shembull, Turqia ka një raport ose një bilanc tregtar me Shqipërinë rreth 3.5 miliardë dollar, ndërkohë që Kosova vetëm 2 vitet e fundit ka një rënje të bilancit tregtar. I kemi rreth 380 milion euro eksporte më pak drejt Turqisë. Po ashtu, mendoj se ne duhet të kërkojmë këtë defekt të institucionet tona, pse ne nuk i, do më thonë, prej vitit 2022 deri në vitin 2023 kemi pas një numër rreth 15% të rënjes e nivelit tregtar ose të eksporteve të Kosovës, për shembull, në Turqi. Edhe Turqia, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Gjermania, si investitor të fuqishëm në Serbi, atë e bëjmë për shkak të interesave të këtyre shteteve. Do më thonë, ne duhet ta gjejmë të paktën të ishim afër Shqipërisë në raportin në bilancin tregtar. Për shembull, Shqipëria është më e madhe se Kosova, edhe si shtet, por edhe me banor, por nëse jo 3 miliard, paktën të kishim rreth 2 miliard bilancin tregtar, po ne fatkeqësisht nuk i kemi, as nuk kemi afër 1 miliard euro bilanc tregtar mes Kosovës dhe Turqisë. Domethënë, nuk duhet ta shohim ne gjithherë raportet ndërshtetërore ti shohim se janë kërcënim për ne, por ne duhet ta shohim që ne të jemi, duhet të punojmë që ne të jemi të interesant dhe për shtetet e tjera. Mos harojmë se në botë ka nuk ka interesa vllazërore, po ka interesa politike dhe ekonomike. Nëse ka interesa politike, dhe më thonë, na lidhin politikat mes shtetit tonë dhe shtetit, për shembull, Gjerman, ose Anglez, ose Amerikan, ose Turk, dhe ato përputhen në një politik të jashtme, diplomacin, për shembull, të përbashkët. Por nëse janë ato ekonomike, ato përputhen në atë pjesën ekonomike. Por nëse ne nuk jemi interesant për partnerët tonë ndërkombëtar, të cilët e kanë ndihmuar këtë rast Kosovën, prej pas luftës, dhe më thamë, me shlirimin e Kosovës dhe pas luftës për ndërtimin e Kosovës, dhe tash ne i shohim këto raporte se duhet të jenë gjithherë me Kosovën, edhe pse ne nuk i plotësojmë infrastrukturën ligjore të zhvillimit ekonomik të investimeve të huaja, sa janë detyrat tona që ne duhet t'i kryjmë dhe jo t'i kërkojmë tek aleatët tanë. Mbetet për të parë se ku do të fokusohet biseda, por takimi në tërsi, vizita e presidentit turk Erdogan
në Turqi. Besoni se do të ketë kryesisht karakter ekonomik, zoti Ahmeti, duke dëshmuar kështu që Serbia mbetet një partner i rëndësishëm ekonomik i Turqisë? Po mendoj është partneri edhe ekonomik edhe politik, sikur Shqipëria, sikur Maqedonia, sikur Kosova. Unë mendoj që raportet ato shikojnë në të dy aspektet, edhe aspektin ekonomik edhe aspektin politik. Mendoj që unë e konsideroj si pozitive vizitën e Presidentit Erdogan në Shqipëri, tani në Serbi, shpresoj të ardhme të afërt edhe në Kosovë edhe në vendet e tjera. Unë mendoj që roli i Turqisë si aliat strategjik i rajonit, sidomos i neve shqiptarve, do të jetë pozitiv në të ardhmen dhe të shpresojmë që ne do të dim që ti tërheqim aliatet tonë dhe të mos friksohemi kur Shqipëria ose Turqia ose Gjermania bëjnë marrëveshje ekonomike me Serbinë, por kjo të na nxit neve që ne të zhvillojmë vendin tonë dhe të ftojmë sa më shumë nga partneret tonë të investojnë në vendet tona. Përse vazhdon të përdoret sërish organizata FETÖ në komunikimet mes autoriteteve shqiptare dhe atyre turke? Po, si që përmend ju ma herët, raportim shembol si ka thënë kryeministri Rama se ne ndojmë, kemi ndimet të ndryshme rreth organizatës rezistencës palestineze Hamas. Dhe më thënë, për Turqin, organizata FETÖ, konsideru organizat terroriste, dhe është shumë normale që një organizat terroriste, një lideri ati vendi që konsideru atë organizat terroriste, nga shtetet mike, shtetet partnere të kërkoj bashkëpunimin e tyre për kapjen e terroristëve të mundshëm të cilët do të jenë të rrezikshëm për ndërtimin e raporteve mes dy shteteve. Që do të thotë kjo do të vazhdoj, do të jetë një retorik e vazhdueshme, ndonëse kjo nuk përbën një penges në vendosën e marrëdhënieve mes dy vendeve që kanë le të themi një raport deri vëllazëror. Po, unë mendoj tash kjo është dëshmuar, domethënë përkundrazi, Turqia asnjëherë s'ka bërë presion Shqipërisë në këtë aspekt, mendoj që kanë qenë korrekte, por përderisa FETÖ konsiderohet dhe është organizat terroriste për Turqinë, ata vazhdimisht do të kërkojnë nga Shqipëria që të kenë kujdes mos t'i lejojnë këto njerëz të kyçen në konstitucione, sepse strategjia e tyre është fuqin e tyre, njerëzve të tyre në për administratën shtetërore dhe kjo pastaj do t'i kushtoj edhe vetë Shqipërisë. Ndoshta më mirë duhet të marrim vërejtjet, këshillat prej Erdogan si ato të cilat ata i kanë vuajtur në lëkurën e tyre dhe të konsiderohet edhe si këshill për institucionet qeveritare në Shqipëri. Ju falenderoj shumë, zoti Ahmeti, që ishit në CNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Nëse ishte jemi janë natën e mi. Gjithashtu edhe për ne. Një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë.
E thuaj se gati 5 vite pas përfundimit, Xhamia e Namazgjas ka hapur sot dyert për të gjithë besimtarët musliman. I pranishëm në këtë ceremoni ka qenë dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, i shoqëruar nga kryeministri shqiptar Edi Rama së bashku me bashkëshortet e tyre, por edhe një numër i lartë besimtarësh ka patur dhe radhë për të hyrë dhe për qenë të pranishëm për të ndjekur nga afër të gjithë këtë ceremoni. Kujtojmë që kjo është një vizitë disa orëshe e liderit turk Erdogan në vendin ton, i cili më pas do t'i drejtohet Serbisë për një vizitë në kryeqytetin serb në Beograd. Ne do të flasim për xhaminë e re të Namazgjas, por edhe për një sër pikpyetjesh që janë ngritur gjatë gjithë kësaj periudhe lidhur me menaxhimin apo administrimin e xhamisë së re të Namazgjas. Me mua në studio është zoti Elton Karaj, antar i kryesisë së komunitetit musliman shqiptar. Mirëseri në studio zoti Karaj, faleminderit. Mirëseri, mirësugjeta. Fillimisht urime ju por dhe të gjithë besimtarëve musliman për xhaminë e re, shtëpinë tuaj të re të faljes. Faleminderit. Të praktikimit të fesë muslimane. Fesë muslimane. Faleminderit. Takzojnë gjithë besimtarët musliman, por edhe gjithë shqiptarët. Gjithë pa. Sepse ajo është pjesë e kulturës të gjithëve ne së bashku. Prandaj është ditë e gëzuar për të gjithë besoj. Patjetër. Kështu që është me të drejtë për gjithë shqiptarët. Aty mund të shkojë kushdo, ja apo jo praktikant i fesë muslimane. Çfarë është xhamia e Namazgjas? Fillimisht, si do ta përshkruani ju, zoti Karaj? Xhamia e Namazgjas, përtej të qenit një vend falje, është një kompleks i gjerë, i cili synon të ofroj besimtarve dhe qytetarve, përfshirë këtu edhe turistët të cilët vijnë nga jashtë Shqipërisë, shërbime të ndryshme. Patjetër që funksioni kryesor mbetet falja, sepse ajo kryhet 5 herë në ditë, ka dhe organizime të mëdha siç janë namazet e ditëve të premte. Kështu që në këtë aspekt ka një rëndësi të veçantë për besimtarët musliman, të cilët janë praktikantë që vizitojnë çdo ditë xhamin. Por në anën tjetër ajo pastaj ka edhe salla konferencash, ka edhe salla të ndryshme për mbledhje, ka dhe zyra, ka dhe ambiente për fëmijët, ka dhe edhe një muze simbolik për harmoninë ndërfetare. Kështu që në këtë aspekt ajo është me një natyrë ndryshe nga xhamit të cilat janë ndërtuar deri më tani në Shqipëri. Patjetër që ka xhamit të cilat shumë fare pranë kanë qendra kulturore, më të vogla në përmasa, por xhamia e Namazgjas, duke parë edhe kuptimin e vendit në cilin është ndërtuar, Namazgja, domethënë vjen nga persishtja, që do të thotë vend falje, dhe janë quajtur në përgjithësi vendet e hapura ku besimtarët musliman faleshin që të gjithë së bashku në grup për namazet e bajrameve, sepse nuk i nxinin xhamit e vogla. Kjo është një traditë që ka nisur që në kohën e profetit Muhammed alayhiselam, por gjithashtu për shumë edhe në Shqipëri ne përdorim sheshin Skënderbej aktualisht për të falur namazet e bajrameve. Për para nesh, gjyshritan kanë përdorur atë zonë në të cilën aktualisht është ndërtuar xhamia. Kështu që në këtë aspekt, edhe për vazhdimësinë e traditës, edhe për vazhdimësinë e simbolikës fetare që ai vend ka pasur, mund të themi që ndryshe nga shumë mbase zonat të tjera të Tiranës ku janë ndërtuar ndërtesa që nuk mund të zvendësohen me objekte kulti, Namazgjaja do të thotë që ne si besimtarë musliman e shohim nga aspekti urtësisë që ka pasur një sinqeritet të jetë lartë njerëzve të cilët janë falur në atë vend, sepse nuk i është ndryshuar objektivi dhe sot e kësaj dita e i vendu të përdoret përsëri për të falur namaz, ashtu si që ishë më parë, përsëri do të jetë një namaz gjahë, pra një vend falje. Objekt kulti, multidimensional, shumë funksional, pra që do të ketë një sër funksione, jo vetëm për të kryer ritet fetare. Tani, ne të ndalemi pak gjërësisht edhe tek çështja tjetër që ka gluar gjatë këtyre orëve, pse u gjatë këtyre ditëve të fundit, që pas njoftimit se zoti Erdogan do të vinë në Tiranë dhe do të inaugurojë xhamin e Namazgjas. Fillimisht, pse nuk ishte i pranishëm aty kryetari i komunitetit musliman shqiptar zoti Karaj? Po, kësaj pyetje i është dhënë shumë herë përgjigjen në fakt. Po, ka dhe nga ta që nuk e kanë dëgjuar që na ndjekin në këtë bisedë. Dua të them që
realisht u kthye në një tem e rëndësishme, tem e ditës. Edhe kështu, patjetër që meriton një farë vëmendje, ne në fakt si komunitet musliman, të themi në kryesi, pasi biseduam edhe me kolegët tanë, me vëllezërit tanë, hapjen e kësaj xhamie e shohim si një rezultat dhe një konkluzion i një kalvari të gjatë, të sa vjeçare, e cila ka një etapë përpara saj, dhe që gjithashtu ka një etapë edhe pasi xhamia thuajse kishte përfunduar edhe të themi me disa ngërçe të vogla të cilat nuk kanë të bëjnë as me institucionin tonë edhe me hallet që ky komunitet ka. Megjithatë, në vazhdim e bisedimeve që ne kemi bërë me të gjitha palët për hapjen e kësaj xhamie, ju siç e patë edhe sot, ceremonia e hapjes së xhamisë Namazjas, më shumë se sa një ceremoni fetare, ishte një ceremoni organizuar nga shteti shqiptar, me sa pam në bashkëpunim me shtetin turk në këtë rast. Ceremoni politike? Sepse mos i themi politike, sepse fundi u hap një xhami. Pra, nuk dua që të bie në atë, themi, grackën e politizimit të çështjes, edhe në fakt të gjitha ato bisedat, të gjitha ato pyetjet që u ngritën, në themin e tyre kanë pikërisht të synim që çështja të marrë një drejtim politik në këtë aspekt, por që nuk ekziston. Njerëzit me të cilët ne kemi biseduar, Komuniteti Musliman i Shqipërisë, sepse edhe nga sjarimet e shumta ka në fakt edhe përzierje informacionesh. Kështu që Komuniteti Musliman i Shqipërisë është ai i cili ka marrë lejen nga qeveria shqiptare për ndërtuar këtë xhami. Është ai i cili ka gjetur projektuesin, arkitektin e kësaj xhamie. Është ai i cili ka bërë marrëveshjen dhe i ka mbyllur të gjitha dhe pastaj ka nisur thirrjen nga mbar besimtarët, kryesisht mbar besimtarët shqiptar, që të japin donacione për të ndërtuar këtë xhami dhe kryesisht shqiptarët, të cilët gjendeshin jashtë shtetit, kanë nisur që të japin donacionet e para për ndërtimin e kësaj xhamie. Patjetër kanë kaluar disa vite këto edhe mbase nuk dihet. Më pas, patjetër që pati një interes shumë të madh edhe nga vendet muslimane, sepse ne kemi një të përbashkët që është feja islame. Nga vende siç është Turqia, nga vende të tjera arabe, të cilët kanë dashur që të japin kontributin. Por në këtë rast Dianeti i Turqisë, pra Komuniteti Musliman i Turqisë, ose zyra për çështjet fetare të Turqisë, sepse kur i thua komuniteti përzihen pak termat, aty është në një strukturë pak më ndryshe, pak më shtetërore, shprehu vullnetin e madh dhe shumë të zellshëm për të ndërtuar xhamin e Namazjas, të financuar tërë nga vetë ata. Thanë që vëllezërit tan shqiptar, besimtarët musliman shqiptar, ka plot nevoja të tjera, ato para të cilat ata dëshirojnë që i japin për xhamin, ti shpenzojnë në gjëra të tjera për vëllezërit e tyre, ne dëshirojmë që ta ndërtojmë të tërën. Dhe thënë shkurtë me paratë e besimtarëve turq, patjetër është me paratë e besimtarëve turq. Ka firmosur aktin Komuniteti Musliman, ku zotë Bujar Spahiu atëherë ka qenë nën kryetari i Komunitetit Musliman Shqipërisë, ka firmosur aktin me Dianetin e Turqisë, dhe ata pastaj kanë nisur financimin e kësaj xhamie. Këtë financim ata e kanë bërë në një mënyrë shumë praktike, tek ne kjo është shumë e përhapur. Sa herë që ka nevojë për një diçka, ne bëjmë thirrje në xhami. Dhe un jam imam në xhamin e Tembeut, edhe her pas here ne kemi pasur bërthirje për nevojat ndryshme të besimtarëve edhe të mbar shqiptarëve. Ka raste për mbytyesh për shembull në Shqipëri, në të cilat besimtarët musliman kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë. Dhe ata bërthirin në xhamit në Turqi, okay. Rreth, me sa kam unë informacion, sepse kam qenë në Shqipëri atëherë, për rreth një muaj, për rreth 4 të premte, janë bërthirë në të gjitha xhamit e Turqisë, mbas atëherë bëj fjalë për 70.000 xhami të ndërtuara dhe janë grumbulluar të gjitha parat për të ndërtuar në xhamin e Namazjas në brenda një muaji? Brenda një muaji në Shqipëri. 30 milion euro. Tani atë shifër sa është, nuk e di. Sa është grumbulluar për tyre, por që di këtë që për disa javësh bërë thirrja në mënyrë të vazhdueshme. Çfarë viti zoti Karaj? Domethënë, kjo bëhet fjalë për besoj që marrveshja është bërë tek 2013, 2014 diçka e tillë, por mos ngatruar datat. Në 2015, në faktikisht, ka njësur pësaj edhe puna në... Pra, kjo, në fakt, ambientin në cilin është zhvilluar marveshja me Dianetin Turk dhe Komunitetin Musliman Shqipëris, është kjo ambienti vlazëror. Pastaj, jetë rrugës ndodhin gjëra tjera. Sot ka një konjunktur, nesër mund të ketë një konjunktur tjetër, ka njerëz të cilët ngrenë edhe akuza të ndryshme në mënyrë shumë të thjeshtë, në mënyrë shumë të lehtë, por
unë mendoj që se ju thot, domethënë, marr veshjen e nisi komuniteti mysliman shqiptar. Jo, por kur komuniteti mysliman shqiptar ka bërë shpalljen për ndërtimin e kësaj xhamie dhe kanë ardhur po oferta të ndryshme dhe Turqia një që një për tyre. Tani ne me Turqinë kemi një lidhje të tillë shumë të rëndësishme, aspekti fetar, aspekti praktik i fesë islame. Për shembull, një xhamie e cila përmban këto ornamente dhe ka këtë arkitekturë nuk mund të ndërtohet asë nga një shtet tjetër. Është pak e vështirë pra në aspektin e financimit të një objekti kulti. Për shembull, edhe sot në fjalën e tij, presidenti i Turqisë foli për këtë lidhje që ka mes shqiptarëve dhe turqëve, pra besimtarëve turq musliman dhe besimtarëve shqiptar, sepse Islami neve na ka ardhur nga ajo traditë. Patjetër që këtu ne kemi zhvilluar dhe kemi themi atë konotacionin shqiptar, por krahasimisht me shtetet e tjera dhe me vendet e tjera nëpër botë, patjetër që me Turqinë ka një themi afrimitet të natyrshëm në këtë aspekt si besimtar musliman. Jo, e thash kontradikt sepse u nisi marrveshje, u lidh nga komuniteti musliman shqiptar, pa, por u bitis sot pikërisht me myftiun antar të kryesisë të komitetit musliman shqiptar. Pra, te kjo duhet arrim tani. Në komitetin musliman shqiptar. Myftiu dhe është tjetër gjë kryetari i komunitetit musliman shqiptar. Në rregull, pra ne tani pra, ne po insistojmë këtu. Ne në këtë çështje mund të insistojmë. Te ne po themi që kemi bërë disa bisedime me palët dhe kemi rënë dakord që A ka patur ftesë kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar për të qenë këtu sot? Për këtë nuk ka patur asnjë ftesë. Domethënë, ky është një organizim që edhe mes imamëve kemi biseduar me njëri tjetrin, do të ketë një ftesë, do të ketë emra, do të ketë emra, nuk ka patur asnjë ftesë. Tu ka patur një bashkëbisedim për një ceremoni, e cila në cilën marrin pjesë vetëm dy element, edhe dy përfaqësues të dy komuniteteve. Shumë mirë nga Turqia, mos kishte qenë kryetari i Dianit të Turq, deri dje për shembull, ishte në diskutim, do të ishte prezent, nuk do të ishte prezent. Sot, kur u shfaqën në ekran, atëherë edhe unë vetë atëherë mora vesh, të gjithë kolegët tanë atëherë morën vesh që realisht ai ishte prezent. Edhe myftiu i Tiranës pati një këndim Kur'an e para, e cila nuk u transmetua në live, por ishte gjatë organizimit. Zoti Bilal Teqja. Por që edhe ajo ishte e diskutueshme, do të bëhet, nuk do të bëhet, sepse ishte pak një proces në kushte shumë specifike, sigurie edhe oraret, se kur do të vinte presidenti turk në Shqipëri, fiks nuk diheshin, kur do të bëhej ceremonia, dje shumë vonë ne ke marrë vesh si orar, pra themi përfaqësuesit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Tani ne jemi komunitet religjioz. Pra, në këtë aspekt përpiqemi që të mos bëhemi lodër edhe të themi të përdorim për konflikte të cilat janë gjetë, janë diku tjetër. Komuniteti musliman në Shqipëri, unë mendoj që me atë urtësinë që ka karakterizuar gjithmonë, besoj që ka ditur që ti tejkaloj që të gjitha të themi përplasjet e mundshme, mund të ketë dikush një kërkesë, të jetë prezant dikush, mos jetë prezant dikush tjetër, nuk ka rëndësi fare për ne. Ktu gjëja më e rëndësishme dhe festive e ditës sotme është hapja e kësaj xhamie. Pra besimtarët musliman shqiptar kanë një gëzim të jashtëzakonshëm. Asun nuk e imagjinoja që do të kishte qenë themi një pjesëmarrje e tillë, edhe do të kishte pasur një komunikim kaq të gjerë, sepse edhe për Bajram ndonjëherë nuk kemi pasur këtë gjë. Ajo në cilën duhet të fokusohemi është vlera që kjo xhami ka. Ne nuk na interesojnë fare këto pjesa e detajeve të tjera. Jo, na intereson dhe, për shumë kush do ta drejtojë. Dhe po, na intereson. Kjo na intereson, sepse kjo është ardhmja jonë. Pikërisht. Këtë xhami do ta drejtojë Myftiu i qytetit në cilin ajo gjendet, siç është praktik në të gjitha qytetet e tjera që, sidomos xhamit kryesore, në to ligjërojnë mufti ditën e premte. Pra, ai mund të ketë i Tiranës. Myftiu i Tiranës. Gazment apo kryu? Gazment Teqja. Gazment Teqja. Zoti Rama tha kryu myftiu i Tiranës Bilal Teqja. Po këto terminologjia fetare dhe nuk njihet shumë mirë themi nga njerëzit jashtë institucionit. Gazment Teqja do të jetë ai që do ta drejtojë. Gazment Teqja është ai i cili do të gjendet myftiu i Tiranës. Po, myftiu i Tiranës është numri 1 i xhamisë namazjas. Kjo ai ndonjëherë në praktik do të jetë imam, ndonjëherë në praktik do të jetë ligjërues, ndonjëherë do të jetë administrator për atë. Pra do të jetë themi i pari i përgjegjës, por që do të punojë me një ekip të gjerë, i cili përbëhet nga 7 persona së bashku me të. Pra nga një board administrimi, i cili përbëhet nga 7 persona, ndër të cilët ai është kryetari i këtij boardi. Ne siç e thamë,
xhamia e Namazjas, temi kompleksi i Namazjas, do të ketë shumë funksione të ndryshme. Aty do të bëhen organizime të natyrave të ndryshme dhe patjetër që do duhet konsult e gjerë me persona të cilët janë adapt për këtë punë, të cilët nuk do të jenë që të gjithë teologa apo që të gjithë imam, do të jenë në fushë të ndryshme, ashtu siç kërkon temi nevoja e kësaj e këtij kompleksi, e kësaj xhamisë. Zoti Karaj, pjesa më e madhe e këtij bordi, antarët? Në lidhje me bordin, kjo është një çështje e cila është në bisedim e sipër. Në lidhje me bordin, parimisht është rënë dakord që në drejtimin e mëftiut të Tiranës të ketë tre përfaqësues nga Komuniteti Mysliman i Shqipërisë, tre përfaqësues nga pala ndërtuese, investuese e xhamisë. Kjo nuk do të thotë që investitorët do të vendosin imam turk, do të vendosin antar turq në bordin e administrimit. Por edhe sikur, domethënë, kjo për ne unë mendoj që një eksperiencë e rëndësishme nga një shtet që ka kaq shumë xhami të mëdha, edhe më të mëdha se sa xhamia e Namazjas, po flas në aspekti i përmasave, se simbolika është tjetër gjë. Neve do të na shërbente jashtë mase shumë për, sidomos në periudën nisëse, startuese të punëve në këtë xhami. Ajo do të ketë një ngarkesë shumë të madhe. Në këtë aspekt ne mendojmë që jemi të favorizuar në momentin që gjejmë njerëz të cilët mbështesin punën e xhamisë Namazjas dhe pastaj kjo marrëveshje është diçka e cila zhvillohet në mënyrë shumë natyrshme. Mund të jenë sot, mund të jenë nesër, mund të jenë deri në fund të herës, nuk ka asnjë problem nga aspekti ynë. Rëndësi ka që ky kompleks diet funksional dhe realisht ti ofroj besimtarëve musliman dhe qytetarëve shërbimet për cilët ne aludojmë dhe synojmë që t'japim. Pra për t'i vënë pikat mbi, do të drejtohet nga një mufti shqiptar, që është zoti Teqa, por do t'jetë edhe një bord, pjesët e cilit do t'jenë shqiptar dhe turq. Një bord në cilit do t'ketë 6 antarë të tjerë. 6 antarë të tjerë. Detajet e tjera thonë ende nuk janë biseduar. Ai bord ende nuk është themeluar. U zhvilluan pak gjërat. Unë kam përshtypjen që kjo situata në lindjen e mesme bëri që gjërat të zhvilloheshin pak edhe më shpejt, të zhvilloheshin pak edhe me përgatitje të vonshme, sepse xhamia u hap, por bordi ende nuk është formuar. Kjo do të thotë që është marr pak me dal nga dal, me qetësi, sepse nuk kanë nëzitim, do më thënë ajo xhami, do hapit njërë për të falur. Nuk do të ketë një imam turk, se po përpishim nuk po kujtoj emri, sepse doli në media emri i një... Enes Bashtyr, po. Doli emri i një personi, kë zotëria është idealosh i ri në fakt, do më thënë, me sa më thënë mua është tek 28 vjeç, unë nuk e njohë, për herë të pare pash nga postimi që i kishte bërë, më pas më thënë që i kishte tërhequr atë postim, nuk e di se çfarë ka ndodhur, sepse në basë unë gritën pa kritika shumë të mëdha zëra nga Turqia, a i është një imam, apo është një muezin pra thirrësi, personi që bën thirrjen që dëgjojmë nga jashtë pra për të falur, a i ka marrë pjesë në konkursin e Sivjeç në të 2024 për thirrjen e ezanit dhe ka dalë i parë, ka fituar çmimin e parë në të, që do të thotë që ka një zë të veçantë, ka një zë melodios, dhe atë kam parë si të denjë që të jetë në hapjen dhe në nisjen e punëve mbase të xhamisë Namazjas. Ne këtë nuk e kemi akoma të prerë. Megjithatë, informacionin që u keni ka qenë sot në ceremoni? Unë nuk e di ka qenë apo jo në ceremoni. Nuk e di sepse gjatë ceremonisë ai nuk u shfaq askush tjetër përveç katër personazheve kryesorë, domethënë. Që mbajtën fjalimin. Po që mbajtën fjalimin dhe që u shfaqën në televizion dhe që gjithkush i pa dhe gjatë prerjes. Megjithatë, mendoj që është një çështje që mbase kjo stonon në momentin që ne themi që imami i xhamisë Namazjas në mes të Tiranës është një turk, pra e formuluar në këtë mënyrë, normal që stonon për gjithë ne, sepse kështu do të ishte për çdo besim tjetër, sikur ne ta shprehnim. Por ne shohim nga ana praktike këtë gjë. Ana praktike është që një imam ligjëron ditën e premte, ky imam që do të ligjëroj para njerëzve, ky do të jetë patjetër shqiptar. Sepse ky duhet të njohë vendin, personi i cili do t'i kthejë përgjigje njerëzve që do të përcojnë nevojë, që do të ketë komunikimin në përditshmëri me njerëzit në xhami, duhet të jetë shqiptar, patjetër që do të jetë shqiptar. Por pastaj xhamia ka shumë dimensione. Xhamia ka dimensionin e artit, ka dimensionin e drejtimit të faljes. Drejtimi i faljes në fen islam bëhet vetëm në gjuhën arabe, nuk bëhet dot në asnjë gjuhë tjetër. Për këtë gjë, pra kjo, themi është traditë e vazhduar deri më sot, e cila nuk mund ndryshojë në çdo vend të botës, edhe në Kinë, edhe në gjitha bën në gjuhën arabe. Kjo është gjë specifike, nuk ka të bëjë as me nacionalizmin, nuk ka të bëjë as me arabizimin, nuk ka të bëjë me asgjë.
Prandaj personazhi që drejton falin, që drejton namazin, nuk i drejtohet njerëzve. Ai drejtohet Zotit. Edhe komunikon me gjuhën e Kuranit, me gjuhën e librit shenjë. E gjuha e tij origjinale është vetëm arabishtja. Dhe ne themi që Kuran ka vetëm në gjuhën në cilën ai është zbritur. S'mund të ketë tjetër shpërkthim. Prandaj dhe adhurimi nuk mund të kryhet nëpërmjet përkthimit, duhet bëhet nëpërmjet origjinalit. Thirrja e ezanit është përsëri në gjuhën arabe. Kjo jo për arabizim të çështjes, por kështu është bërë për herë të parë dhe ne ndjekim gjurmët e profetit. Tani një zë melodios, i cili ka dalë i pari në Turqi dhe që bën ka detyrë në një nga 70.000 të themi xhamit e Turqisë, pasi është parë i denjë që të vi edhe të hedh disa hapa të para në xhamin e namazjas në Shqipëri. Pikërisht personi që folën pak më herë. Po, personi që folën pak më herë. Por në xhamitë e tjera kush e kryen këtë ritual? Në mënyrë të ngjashme neve nga sidomos nga shteti turk, pra që kemi këtë aspektin e praktikimit dhe mënyrës të faljes shumë të ngjashme ose themi identike, kanë shumë xhami në Shqipëri që vin imam nga dianeti turk edhe qëndrojnë këtu një vit, dy vjet, tre vjet bashkë me shqiptarët, njihen me ta, drejtojnë namazet, thrasin ezanin dhe japin një kontribut. Ky është një shkëmbim të themi kulturor o fetar, i cili bëhet mes komuniteteve dhe mes besimtarëve. Në këtë rast, normale që unë kuptoj ndjeshmërin ndaj çështjes në xhamisë namazjas, dhe ne duhet të jemi të ndjeshëm ndaj të gjitha këtyre, duhet të paraprim të gjitha, themi, rastet apo incidentet e mundshme që mund të ndodhin aty, sepse nuk duhet të ndodhë asnjë prej këtyre, dhe prandaj ne jemi sot edhe bisedojmë edhe këto tema. Unë mendoj që kaloj shumë këndshëm, kaloj jashtëzakonisht shumë bukur, që u shmangën të gjitha debatet e mundshme. Ne të themi në për studio i biseduam, por në fund të fundit, ajo që u tha në fillim, ajo është duke realizuar dhe ajo do të mbetet në fund. Kryemyftiu i Tiranës, se në term kryemyfti nuk kemi, në vendet e tjera kanë, myftiu i Tiranës do të jetë në krye të organizimit, krye kujdestari e shprehu zoti kryeministër edhe shprehu bukur sipas meje, sepse ajo xhami do të ketë nevojë për një kujdestar shumë shumë të urtë dhe shumë shumë të mirë. Prandaj është e nevojshme që ne të zhvillojmë dhe biseda të tilla zoti Karaj për t'i kuptuar qartë. Prandaj edhe ne vim, prezantohemi këtu dhe përpiqemi që ti. Po, meqense kishte kaq shumë pikë pyetje edhe për t'i hedhur dritë. Është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Kishte shumë errësirë lidhur me këtë çështje. Shumë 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 falenderoj te masë për ftesën edhe gjatë këtyre ditëve media ka qenë shumë e ndjeshme ndaj çështjes. Edhe neve si komunitet mysliman shqiptar na kanë ftuar për të sqaruar situata të ndryshme, sepse nëse do të kishte qenë media që do të interesonte vetëm zhurmë apo disa pikpyetje, mbase neve nuk do të na thnisin, nuk do na ftonin fare. Kështu që për ta përfunduar, xhamia e namazjas është brenda jurisdiksionit të komunitetit musliman shqiptar. Absolutisht, kjo është e padiskutueshme. Do të thonë kjo ka qenë është pranë e komunitetit musliman të Shqipërisë. Drejtuesi i kësaj është antari kryesis së komunitetit musliman të Shqipërisë. Pra ne zhvillojmë mbledhje një herë në dy javë. Çdo vendim kalon nga kryesia e komunitetit musliman Shqipërisë. Çdo vendim në lidhje me namazjan, patjetër që do të kalojë përsëri nga kryesia. Edhe pse nuk pati një ftesë për të qenë i pranishëm. As ju zoti Kara, ju erdhi keq që nuk ishit i pranishëm në këtë ceremoni? Jo, mua jashtë, unë isha duke ardhur në fakt këtu, isha duke përgatitur për në emision, sidoqoftë ndonjëherë na ndodhet nëpër bajrame që s'marrin pjesë. Do deri por nëse do kishit një ftesë dhe mund të thoshit që jam në ceremoni. Kam përshtypjen që do të isha përsëri këtu sepse sqarimi ndaj publikut do të ishte edhe më i rëndësishëm. Ne jemi me detyrë, jemi kryet detyrës në xhaminë namazjas, në inshallah do të shkojmë shumë. Edhe kryeministri mbasi ta kemi vizitorë ditë të tjera në xhaminë namazjas, ashtu siç kemi pasur në xhaminë e Thembeut, sepse unë aty shërbej në xhaminë e Thembeut. Prandaj mendoj që kaloi tema së mirë dhe shpresoj që e ardhme do të jetë edhe më e këndshme dhe më e bukur. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studion aty CNN. Kënaqësi zoti Karaj. E shojmë të tjera lajme të ditës, pak ka zgjatur me një muaj kohën në të cilin mund të depozitojë në gjykatën e posaçme dosjen penale Partizani, ku është i pandehur edhe ish kryeministri Sali Berisha. Ndërsa ish deputeti Ervin Saljani ka paraqitur një material shtesë në gjykatën e lartë për kërkesën e tij për pezullim të dënimit në burg. Struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar i ka dhënë vetes edhe një muaj kohë për të qepur dhe depozituar në gjykat dosjen Partizani, me të pandehur ish-kryeministrin Sali Berisha dhe katër të tjerë.
Në një kohë që afati i hetimit skadonte më dytëtor, ndërsa mbyllja e hetimeve ju komunikua më herët të pandehurve, SPA ka njoftuar mbrojtësit e tyre për një shtyrje të re. Përmes këtij afati, prokurorët do të njihen edhe me materialet voluminoze të paraqitura nga avokatët për kundërshtim mbi hetimin e bërë nga SPAK. Nga ana tjetër, pavarësisht afatit të ri, prokurorët mund të drejtohen më shpejt gjykatës me kërkesën për gjykimin e ish-kryeministrit Berisha, dhëndrit të tij Amar Bërmaltezi, biznesmenit Fatmir Bektashi dhe dy të tjerëve për akuzat të korrupsionit dhe pastrimit të parave, kërkesë do të shqyrtohet nga gjyqtari paraprak. Ndërkohë në një gjykatë tjetër, ish-deputeti demokrat Ervin Saliani shtoi argumentet për kërkesën e tij për pezullim të dënimit me burg. Përmes avokatit Ledio Braho, ish-deputeti depozitoi në gjykatën e lartë material shtesë për kërkesën e paraqitur më 1 tetor, pak ditë pasi u izolua në burgun e Fierit në zbatim të një vendimit të gjykatës së apelit. Duke bërë një qasje me rastin e deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka, avokati vinte në dukje një diskriminim të Salianit në praktikën e ndërprerjes së mandatit për shkak të përkatësisë së tij politike. Sipas avokatit, në rastin e deputetes Olta Gjaçka, deputete e shumicës parlamentare, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë refuzon ekzekutimin e dy vendimarrjeve të gjykatës kushtetuese, ndërkohë që në rastin e kërkuesit Ervin Saliani, deputeti pakicës parlamentare, i dënuar me vendim të gjykatës së apelit, vetëm nëpërmjet leximit të dispozitivit të vendimit të gjykatës, ka konstatuar përfundimin e mandatit të deputetit. Në gjykatën e lartë, kërkesa e Salianit për të shpëtuar qëndrimit në qeli është caktuar të zhvillohet më 15 tetor. Kërkesat për kredi në subjektet financiare jo banka, të cilat kanë shënuar rritje vitin e fundit, po dominojnë së shumti nga individët që punojnë në informalitet. Një studim i mikrofinancës shqiptare nxjerr në pas se shqiptarët po marrin më shumë kredi për shpenzimet mjekësore dhe ato arsimore. Në rast të mos financimit, ata i drejtojnë borxhit tek të afërmit apo edhe fajdeve. Shpejtësia, lehtësia në dokumentacione, miratimi mirëshëm në shumë raste edhe vetëm me kartë identiteti, ka rritur kërkesat e individëve për të marrë më shumë kredi bankare dhe jo bankare. Një studim i shoqatës së mikrofinancës shqiptare nxjerr në pas se shtimi i kërkesave vjen kryesisht nga individët që punojnë në informalitet, të cilët në shumicën e rasteve kanë edhe të ardhura më të ulta. Sa i takon burimit të të ardhurave, është që gati gjysma e tyre i kanë të ardhurat të pjesërisht ose jo të deklaruara. Që është një segment i cili pastaj nga pyetjet e tjera të anketës rezulton që preferon që të marrë një kredin në institucion financiar jo bankar për shkak se të ardhurat e tyre nuk janë tërësisht të deklaruar dhe kanë shumë të vështirë të i qasen bankave. Si veprohet në këtë rast kur ata nuk i kanë të deklaruara? Si është mirë besimi nga ana e bankave? Ne shkojmë në ambientet e biznesit ose në ambientet e punës, verifikojmë që ato të ardhura janë, shohim se i ka pasur pagimet e kredive më përpara. Për shkak të mospagesës së sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, rreth 52% e individëve të pyetur janë përballur me vështirësi në dokumente, faktori i cili ka shtyr shumë qytetarë që të kërkonin borxh tek familjarët, të merrin fajde kredi nga mikrofinanca apo dhe overdrafte. Por për çfarë marrin më shumë kredi shqiptarët? Sepse në momentin që ndërpriten këto financime, burimet e financimit për shpenzime sidomos të cilat janë jetike për familjet, bëhen pastaj shumë të vështira dhe qytetarët siç janë shprehur preferojnë të drejtohen ose familjarëve për të marrë borxh ose fajdeve, që është një fenomen shumë i rrezikshëm dhe që duhet absolutisht kufizuar ose luftuar në mënyrë që të mos sjellë më vonë problematika sociale. Qytetarë shqiptarë marrin kredi edhe për të rritur standardin e jetesës, aksesin në teknologji, për të përmirësuar kushtet në cilat ata punojnë, do shta bëjnë edhe biznesin familjar, se të gjitha këto në profilin konsumator futen. Me gjitha të është e rëndësishme të kuptojmë që janë disa shpenzime të cilat janë realisht të rëndësishme për familjen, si që është financimi, po themi, i shpenzime mjekësore, apo edukimi i fëmijëve. Janë kryesisht individët e punësuar në kompani private dhe në shtet, të vetë punësuarit, qytetarët që punojnë në të zezë apo dhe studente pensionist, të cilët paraqiten për të marrë një kredi në institucionet jo financiare. Por pas skandalit me mikrokredit, Banka e Shqipërisë ka ndryshuar projekt rregulloren, e cila shtrëngon kushtet për dhënien e kredive të shpejta. E në prak të sfidës së nesër me Çeki, në këto moment është në një konferencë për shty për para gazetarëve, Nedim Bajrami. Për me dhonë maksimumin, sepse kena lujtë edhe të kaluam, për me thonë, kunder Çekijës, e dim aq pak
kundështarin e njohim, por nesër do jetë një sfidë shumë ndryshe edhe besoj se atë e kaluam që fitum edhe atë barazime që ato se kanë harua koma edhe besoj se gjithë qunat edhe gjithë skuadra është gati për me luajtur atë lojën nesër se do jetë një lojë shumë e rëndësishme për gjithë. Jsme si vědomi toho, že česká reprezentace bere i ten zápas velmi, velmi vážně. Ostatně byla jedna výhra s Českou republikou, posléze i remíza. Je to důležitý zápas i pro nás a budeme zítra podávat maximální výkon. Vedím përshëndetje, Enos Kaço, Radio Televizion Shqiptar. Sa shqetësues është që do të luajmë mundësit më të mira për fituar grupin në një transfert ku nuk kemi fituar kur në histori? Jak je důležité hrát zítřejší zápas v podstatě s cílem vyhrát a postoupit ze skupiny? Besoj se për me fitu grupin është akoma herët për më thonë na e gjosë, sepse ne gjithmonë shkojmë ndeshje për ndeshje, kështu që të të shofim nesër që të ndodhe. Ne do të futemi ndeshje për me dhonë maksimumin, si thash aq para, dhe dim se do jetë një sfidë shumë e rëndësishme se nuk e kanë haru edhe ne e dim edhe jena përgatit shumë mirë për nesër. Mi jsme nachystani na zítřejší zápas, podáme, jak jsem říkal i předtím, maximální výkon a pokud jde o postupení ze skupiny, tak na to je ještě brzo. Mi vidíme pár fituam pikën fal një individualiteti prej teje. Në këtë ndeshje, a do të mjaftoj veprimi individual apo duhet tjetër gjë për të marrë pikën apo dhe fitoren këtu në Prag? Je tady otázka, zda bude stačit po případě samostatný výkon nebo rozdílový hráč, který ten zápas by mohl rozhodnout, případně remíza. Besoj se si skuadër jemi një skuadër e fort, por kemi edhe lojtarë që janë individuelt fort, kështu që nesër është shumë rëndësishme për ne për më futë ndeshje edhe për me parë që edhe ndodhe, sepse këto në shpi janë shumë, shumë të fort edhe minutat e para besoj se të dhe futën edhe ato ndeshje që me dhonë golin amë sa ma shpejt, por ne jemi gati për nesër edhe të shohim që edhe ndodhe nesër. Uvidíme, co se zítra, jak se bude vyvíjet ten zápas. Jsme si vědomi toho, že to skutečně bude těžký zápas. My jsme ale na to připraveni. Máme samozřejmě i několik hráčů, kteří by dokázali rozhodnout. Každopádně my se cítíme být silní jako tým. Can I have a question for coach? No, for the player. Yeah. Češtině. Očekává hráč podobné zápasy, jako byly v loni proti českému týmu, nebo třeba ještě těžší? Poprét, či ty ten dejší nejstrmě a si kdo čekám, že nevím opět pára, či kým je lojtur met čekín a po čarmen dým, jaké do té ten dejší enžašme, to se prké to rědoj, si čekám, že nevím opět pára. Besoj se nejsa dojedný svět šumë andryšo, sepse ato janë shpi këtu edhe ne dim që na pret nesër, gjithë jemi gati, e kena pregatit të ishën dhe më thonë shumë mirë edhe si thasha që para këto në shpi janë një skuadër fizikisht e fort që bënë shumë presion edhe po. Očekavam që zítřejší zápas bude jini, je to důležité pro oba týmy, o to víc, když Česká reprezentace hraje doma, tak i to jsme si vědomi, že doma jsou silní. Come on, Peter per Beramin? Yeah. No more question for the player? For the player? Yeah. Okay. Ještě bych se zeptal, jestli spoluhráč Čazi mladší, případně Indy Tuči vypsali nějakou speciální prémii do kabiny za vítězství, protože tady budou hrát na svém domácím stadionu, kde působí ve Spartě. Përsej përket tupësit edhe laqit bënë një si sfidë në kabinën e tyre, sepse duan të fitojnë edhe këtu brenda në shpi. Qërë mendimi kje? Besoj se s'kemi fol shumë me laqin edhe me tuqin, e di se lozin këto këtu, por ka qënë një atmosferë shumë e mirë
me gjithë skuadrën, po s'kemi fol shumë, do më thonë, në gjo se kërë të këshu. Ja se më otom slaqime, në bostucime, s'me otom njakën e ne hovozhili, mi imame velmi, velmi dobro atmosferu, a prijeli s'me së velmi dobro naladu. Ok, kjo ishe pyetja fundit për Bajramin, falenderit Nedim. Atëherë kalëm në pyetje për trajnerin Silvinho, po? Përshëndetje, mister, endi Tufa Top Channel. Si vim në këtë ndeshje, kemi zhvilluar pak ditë stërvitje, një pjesë e madhe lojtarëve dëmtuar, nuk e di, jemi ne po aq të forta për ta përballuar check-in në këtë ndeshje të nesërme, me kaq shumë mungesa sa kemi, me kaq shumë probleme për të parë ato që ne duam, dhe a vim këtu për fitore? Jemi bastante të fortë për vincere dhe pasatita, e ndjamo kuj për vincere. Atëre, si zoti trener, si ndje, pardon, këtë sëmë se zeptatë, i glish mame spostu hraqë u këtëri nam hibi reprezentaci, tak, citime se bitë silni, a skuteqin s'me pëshjeli vihravat? Përshëndetje, mirë brama. Ma guarda, noi abbiamo una sfida importante domani. Andiamo a giocare contro una squadra molto tosta, difficile, fisica, molta transizione, calciatori tecnicamente forti, lui gioca con uno di loro, Cerni, Mancino, fortissimo, come lui. E Socek, Kofal, Cervi, calciatori giovani, centrocampista, segnato contro l'Ucraina due volte, loro hanno calciatori forti, è una squadra fisica, tosta, forte. Un attaccante che Cerri, sì, mi pronuncio il nome che non è giusto, Cerri è un grande, forte, un calciatore. Che vuoi dire? Che certamente che noi facciamo una gara, andiamo qua a giocare, nessuno prepara una gara da pareggiare, anche a perdere, ma certamente di no. Uno prepara una gara per vincere, la possiamo? Certo, certo, andiamo a giocare, c'è 90 minuti in avanti, però una squadra tosta, dura, difficile. Noi siamo preparati, abbiamo fatto tre giorni molto buono, sappiamo e andiamo al campo domani sapendo che si sa che si trova una squadra fortissima dall'altra parte. Do t'jetë një sfidë e rëndësishme, duke qenë se skuadra çeke është një skuadër e ashpër, fizikisht shumë mirë dhe do t'jetë e vështirë. Ka tranzicione shumë të shpejta, ka dhe lojtarë shumë të mirë, Çerni një prej tyre, lojtarë mungjarash, është i ri, ka dhe mesfushorë shumë të mirë, të cilët mund të shënojnë edhe gola. Sulmuesi i tyre po ashtu është një sulmuesi i madh dhe i fortë, por ne vim të luajmë, janë 90 minuta përpara, jemi përgatitur, kemi bërë 3 ditë përgatitje, asnjë trajner nuk e përgatit ndeshjen për të përbarazuar, por ne do të futemi në fush për të dhënë më të mirë. Jak bilo rečeno, česká reprezentace, mi to považujeme za velmi, velmi silného protihráče, jak fyzicky, respektive i hráči, kteří hrají, jako například Černý, nebo Souček, či Coufal, skorovali i proti Ukrajině. Víme, že jsou na tom velmi dobře fyzicky připraveni. Nicméně nikdo nejde na zápas s tím, že bude bojovat o remízu. Budeme chtít vždycky vítězství. To je. Mister Čpáče, në momentin kur erdhët këtu në stadium, pash shumë të menduar. Ka të bëj kjo me formacionin, ka të bëj me kundërshtarin, ka të bëj me gjendjen e skuadrës, me çfarë ka të bëj? L'ho visto pensativo, si tratta della formazione, sta pensando per la formazione, per la situazione della squadra, della formazione, della partita domani, di che si tratta? Přijímal jsem si, trenere, že jste hodně přemýšlel, proč je to těžké rozhodnutí ohledně formací nebo nějakých změn v kadru? Per scendetti. Poi, sì, come sempre. La vita, come di tutti gli altri allenatori, sono sempre pensieri, ci lavora. Una nazionale c'è una cosa che te consumi questi 10 giorni. Ci arrivano i calciatori, c'è 10 giorni o di meno, in questo caso questa due trasferte anche di meno tempo da prepararci la gara.
è ancora più difficile. Ma il pensiero no, non riguarda solo l'avversario, ma certamente anche a noi. Noi siamo molto convinti, praticamente abbiamo chiuso già la squadra, sappiamo che dobbiamo fare al campo. Come l'ho detto, dall'altra parte c'è una squadra tosta, dura, fisica. Vediamo, bella gara da affrontare domani, bello ambiente, grandissimo calciatore, no? Che tutto è veramente molto veloce, perché sono 6-7 giorni insieme da lavorare, non c'è tempo da perdere. Poi a parlare, video, poco allenamento, molto video, alcuni spontini sempre con un calciatore o con altro, per affrontare la gara di domani. Si gjithmonë njëta gjë, kjo është jeta një trajneri, jetë duke mënduar, duke punuar. Kombëtarja, puna në kombëtarja është e tillë, duke qënë se janë rreth 10 ditë për të punuar, janë 2 transferta në këtë rast, kemi pak kohë për të përgatitur për garën, por është vështirë, një ndeshje e vështirë. Jemi vazhdimisht duke parë kundërshtarin, por jemi të bindur për skuadrën të cilën do të zgjedhim dhe e kemi mbyllur pak a shumë skuadrën, formacionin. Do të jetë është vështirë, do të jetë vështirë, por na pret një ndeshje e bukur, është një ambient i bukur, e tillë është puna në kombëtarin e fashë dhe më parë, duke qenë se çdo gjë ecën shumë shpejt, nuk ka shumë kohë për të humbur, kemi bërë vazhdimisht, kemi realizuar disa stërvitje, kemi pasur sesione videosh, por është pak kohë për të përgatitur, por e dimë jemi të bindur që duhet të futemi në fush për dëmë të mirën. Každý trenér přemýšlí vždycky, když jde o reprezentaci, o to je to ještě těžší a pokaždé je třeba nad věci analyzovat, jak vidia, tak i ostatní stav, co se týče hráčů, zdravotní a podobně. Takže ano, patří to k tomu, nicméně během 10 dnů málo práce, málo času taky na transfery. 2 zápasy, je to vždycky těžké. My víme, do čeho zítra půjdeme, máme víme, který hráči budou hrát. A taktéž, jak jsem i předtím řekl, známe soupeře. Elvis Regio, Super Sport. Mister, në muajin maj, padë vështirësi, ose më sakt, u detyruat largonit një lojtar sulmuesi, Cika Leshi. Ndërkohë sot kemi mungesa për sa i përket majës së sulmit. A mendoni që do ta ndjeni nesër vetëm prezencën e një sulmuesi të mirëfillt si Daku, pra që nuk do të keni alternativa të tjera? Amaj le fatto una scelta di lasciare Cicaleshi fuori. Abbiamo avuto delle mancanze nell'attacco. Lei pensi che con Daku sarà difficile? Lei ha difficoltà per fare una plastica a Daku? Sì, ha bisogno? Jeden útočník opustil reprezentaci ze zdravotních důvodů, nebo vlastně teďkom zůstává v útoku útočník Daku. Myslíte si, že takto se zítřejší zápas bude vyvíjet pozitivně? Percententi. Jo, imparo. Ma guarda, quanto riguarda già il 9, parliamo del 9, poi mi ricordo che un mese fa avevamo Manai in Odaku, in questo momento abbiamo Daku in Omanai, sono i calciatori che di solito vengono da noi praticamente europeo dopo europeo, parliamo di questo periodo. Certamente sono due calciatori forti e con caratteristica un po' diversa, cioè, ma purtroppo non abbiamo tutte e due. Già mi ricordo che anche Manai là a settembre, la seconda gara, era un po' stanchino, la seconda gara, poi anche per fare un cambio, ma quello è un lavoro di un allenatore e un lavoro di un staff. Noi dobbiamo trovarci una soluzione, andare in avanti, la nazionale ci permette, sì, di una parte lavorare in nazionale, ci mettono 10 giorni, deve fare tutto, poi di un'altra parte tu non lavora solo con 23, sempre l'ho detto, la nazionale è aperta, abbiamo 40 calciatori che possono venire, sono waiting list, ma per dire la verità sono 60, che noi sappiamo che sono in giro. Fra poco abbiamo preso Tuzzi,
gioca qua, è un calciatore con buon fisico, sappiamo, certamente qua non sta giocando come un 9, lui è un trequartista, un centrocampista attaccante, ma che c'è un bel fisico, è arrivato oggi a Tirana, già ha preso un'altra era, è arrivato a Praga un'altra volta, poi è un calciatore interessante, buono, abbiamo visto già da tempi fa, è sua opportunità, sempre l'ho detto, io non ci credo un esperimento, ci credo un'opportunità, ogni volta che un calciatore ha 15 minuti, 20, 45 o 90 è un'opportunità, lui è un calciatore che può rifare da noi o noi dobbiamo ripensare in una possibilità caso Dacu non riesca a fare tutta la gara o una gara. Po flasim për një sulmues nënsh, një muaj më përpara ne kishim Manajin, por nuk kishim Dakun, tashmë është e kundërta, kemi Dakun edhe mungon Manaj. Dhe flasim për këta lojtarë të cilët i kemi pasur edhe gjatë Europianit dhe më pas pas Europianit. Janë të dy lojtarë shumë të fortë, por kanë karakteristika të ndryshme. Kujtohen që në ndeshjet e shtatorit Manaj ishte pak i lodhur në ndeshjen e dytë, por kjo është puna e stafit edhe një trajneri, duke qenë se duhet të gjejë zgjidhje për të ecur përpara me ndeshjet. 10 ditë janë nuk është puna, nuk gjithë puna e kombëtarës nuk është e përqendruar në vetëm 10 ditë, pra gjithë stafi punon me kohë shumë të zgjatur, dhe nuk punon vetëm me 23 lojtarë, punon me është një waiting list, një listë në pritje me rreth 60 lojtarë, të cilët pas të cilëve jemi vazhdimisht ne dhe që i njohim edhe i ndjekim. Këtë herë kemi marrë Tucin, i cili është një lojtar që luan këtu në Çeki, fizikisht është lojtar fizik, është lojtar i mirë, nuk luan eksaktësisht si 9, luan më shumë si trequartist dhe si mesfushori avancuar. Ka ardhur në Tiranë më një herë pas ftesës, e tani u desh të rikthehej përsëri këtu në Çeki. Është lojtar interesant që tani ka mundësinë për të shpalosur veten. Unë e kam thënë më përpara që nuk besoj në eksperimente, por besoj në mundësi që mund të jepen, dhe nuk ka rëndësinë që si një lojtar luan 20 minuta, 45 minuta apo 90 minuta, por mund të ketë hapësirë për të qenë në kombëtare. Kështu që kjo është ajo që duhet të bëjë dhe stafi të krijojë në rastet kur ne do të kemi vështirësi si me Dakun, i takon stafit të punoj edhe të gjej zgjidhjen as e tilla. Po ku dhe o hrache Daku, tak je to tak, že teď máme Daku k dispozici a přiletěl za repre, s tím, že předtím jsme měli Manaj a neměli jsme Daku. Takže teď jsou role obracené a my sázíme na jeho kvality. Ostatně to se ukázalo i v Euro. Pak máme tady ještě dalšího hráče, který hraje právě tady v České republice a je to Tuci. On je zajímavý hráč, má vlastnosti, je to pro mě zajímavý a pokud možno zdůraznuju i rozdílný hráč. Nicméně Manaj například v posledním zápase cítil jakousi unavu. To jsem si vědom. V reprezentaci mají otevřené dveře všichni a my nepočítáme pouze s 23 hráči, ale s 60. Analyzujeme to a zjišťujeme, v jakém soustavu. Nicméně, jako například Tuci, když přiletěl do Tirany za reprezentaci, tak v zapětí například odletěl opět sem do Prahy právě na ten zítřejší zápas. Jenom, po. Përshëndetje, mister. Hola. Po thuaj se si kur zgjodhët të bëni seancën zyrtarës të vitjes në Tiranë dhe jo këtu? Frik ose shqetësim nga një sy vëzhgues i padëshiruar, apo ka arsye tjetër pse zgjodhët i privoni lojtarët nga ambientimi me stadiumin ku do të luhet ndeshja? Deciso di fare l'allenamento prima di Tirana, prima di venire qui. Aveva lei paura di un occhio che si guardava lì o qualche altro motivo? Per scendetie. Mir brama si galove mia, su mia fare mendieri. Proč trénink proběhl v Tiráně? Máte nějaký silný důvod pro to, že jste se připravili na ten zápas v Tiráně? Ma no, è una semplice come tutta la verità sempre si dice e così funziona.
È una questione di logistica. Avevamo un aereo che era molto vicino alle 5, aveva una possibilità piccola, ma che se succede qualcosa, da perdere il giorno di allenamento. Da ripensare 10 giorni fa, 15 giorni fa, in federata, eravamo tutto tranquillo lì. Gli abbiamo deciso certamente. Ndjekur për disa minuta një pjesë nga konferenca për shtyp e trajnerit kombëtar të Shqipërisë Silvinho, por edhe Nedim Bajramit pak më herët. Një konferencë një ditë para sfidës së rëndësishme të kombëtarës son me check-in e vlefshme për National League. Dhe ne këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites për të tjera zhvillime një mund të ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Në orën 19:00 si çdo mbrëmje është edicioni qendror i lajmeve, ndërsa bashkë rikthehemi sërish.